Dita sot është karakterizuar nga lajmet kronikës së zërit. Njeri është vrarë sot në Lushnjë, 35 vjeçari Pesnikida u vra pas përpjekjes së dytë në pak vite të atentatorëve. Përpjekjes që në Lushnjë kishin shkaktuar edhe viktima të tjera. Ida i njëjtë njeri afër Aldovarës dhe pikërisht në Mili Barës ishte viktima pak vite më parë kur atentatorët e lanë vrarë në vend, ndërsa tentonin të vrisin pikërisht pak Pesnikidën që ekzekutuan sot. Vrasin të duan drejt Lushnjës me një mjetë të vjedhur në shifti në Tiranë që donte skena intime në mbrëmje ju kujtë mbi kalimin në Letrat. Ngjarja u njoftua si veçantë nga media, kjo e vjedhjes, pa ditur që po paralajmëronin kështu atentatin të Trondhetit sot Lushnjë. Kërkoi shkëri Petronet ka marrë 3 jetë nga një familje në mesditën e Smartës të Flok, shkëri lidhur në zinezëve Dakuçi nga fshati Zibër, e shpyer në masakër për shkak të përdorimit të armëve. Dy vezët Dakuçi janë konfliktuar me njëri tjetrin për pronën. Njëri prej tyre, Sali Dakuçi, pas ka filluar marrëzgjatin ndaj vllajt të tij kujtim, duke lënë të vdekur në vend atë dhe djalin e tij. Më pas, Sali Dakuçi ka vrarë dhe vetë. Zhvillimi i tretë, por jo nga rëndësia e ditës, është Letra se Lulzim Basha i ka dërguar bankave të nivelit të dytë të vendit. Në një ton të fortë, letrën që i ka shkruar dhe guvernatorit të Bankës Botërore Lulzim Basha paralajmëron rrezikun e projektit Partneritetit Publik Privat të qeverisë dhe paralajmëron bankat të mos kreditojnë bizneset që merren me to. Pasi sipas kreut Partisë Demokratike me ardhmën e tij në pushtet, Partia Demokratike do t'i anullojë ato. Në këtë lëvizje e fortë, sigurisht shëngjall debat. Bankat e nivelit të dytë pranohen si një ndër sukseset e pakontestueshme të ekonomisë shqiptare. Por, çdo goditje e tyre është me ndihmëri të lartë ndaj psikologjisë kolektive të klientëve. Bashës po i kërkojnë të gjithë të jetë i budimshëm dhe inovator. Por a është ky rasti? Këto do të flasim tani. Sigla. Përshëndetje dhe mirë se vini në RealStory sot për këtë temë që është sa ekonomike, por mund të thojë më shumë politike. Kam katër ftuar të nderuar, zotin Adrian Civici, drejtor, shefi i kabinetit të kryetarit të opozitës zotit Basha dhe eksperti ekonomist. Përshëndetje Adrian. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që je sërish me mua. Profesor Adrian Civici, dekan i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Mesatar të Tiranës. Përshëndetje profesor, faleminderit që jeni me mua sot. Ish antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ndërkohë kemi të ftuar një antar mbikëqyrës të ngrirë të Bankës së Shqipërisë. Jo, unë marr pjesë çdo mbledhje, marr dhe rrogën dhe Bëjshaka, ish ministrin e ekonomisë dhe financave zotin Arben Mala. Përshëndetje Mala, faleminderit që jeni me mua sonte. Të fundit për nga rëndësia Mateo Spao, dekan i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Lurasi. Përshëndetje Mateo, faleminderit që je me mua për të parë në emision. Atëherë do doja ta nisja me ty, pasi padyshim nisma është një nisëm e fortë nga pikpamja e rëndësisë edhe nga pikpamja delikata, apo jo se i drejtohet, siç e thash edhe në hyrje, nivelit dytë bankar në Shqipëri, që njihet paktën nga të gjitha palët është pranuar edhe nga ju. Edhe kur keni qenë në opozitë herën e parë, edhe kur keni qenë në pushtet, po dhe tani besoj që është nga ato sukseset e pakontestueshme të ekonomisë dhe tranzicionit ekonomik shqiptar. Natyrisht i drejtohesh atyre me një letër dhe i thuash që mos financoni këto biznese se kur të vi unë këto do t'i anulloj, është padyshim një lëvizje shumë e fortë, mund të thotë shumica, që ju thoni unë mbështet, 85%. Po ndërkohë, dikush tjetër mund ta quajë një lëvizje në kufit e çmendurisë, apo jo. Pasi ndikon tek bankat e nivelit 2 dhe tek psikologjia kolektive e qindra mijëra klientëve të tyre. Dhe për këtë jemi prandaj jemi të studiut ta diskutojmë këtë pjesë. Për të sqaruar dhe publikun qëllimin që ka pasur kjo letër, i cili është, le të themi, darë në katër pjesë. E para, kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike dhe opozitës bashkuar, me anë të kësaj letre së pari ka shprehur besimin ndaj sektorit bankar dhe ka shprehur atë zyrtarisht. E dyta, njëkohësisht ka shprehur mbështetjen ndaj çdo biznesi i cili operon në mënyrë të ndershme dhe që respekton konkurrencën e lirë dhe të ndershme të tregut vendas sipas legjislacionit shqiptar, por ashtu edhe praktika më të mira ndërkombëtare. Pra kemi dy aspekte mbështetje. Në anën tjetër kemi ngritur shqetësimin e disa operacioneve, disa financimeve, të disa aktiviteteve të dyshimta, për të cilat sipas këndvështrimit të opozitës, ato janë tërësisht abuzive, janë klienteliste, janë dhe të karakterit korruptiv. Dhe në anën tjetër çfarë kemi kërkuar? Pika e 4, kemi kërkuar pikërisht nga bankat
as t'i bllokojnë dhe as t'i financojnë ato, por thjesht të respektojnë procesin e vigjilencës së zgjeruar. Është një koncept që bankat e përdorin shpeshherë, aty u ka hije dyshimi. Dhe ajo që neve kemi theksuar, ajo që ka theksuar Opozita e Bashkuar është pikërisht respektimi i këtij procesi, zbatimi i këtij procesi për gjitha projektet e kontratave koncesionare PPP që financohen nga buxheti i shtetit, që financohen nga lekët e taksapaguesve, apo edhe kontrata të tjera licenca që kanë nevojë për financim, operatorë të ndryshëm që kanë nevojë për financim, për cilat dhe gjatë tyre 6 viteve kemi publikuar me fakte tona që ne kemi pasur në dispozicion, kemi publikuar dhe kemi deklaruar hijet tona të dyshimit për afera korruptive, abuzive në kurriz të taksapaguesve të qytetarëve shqiptarë. E cila nga ana tjetër ka dëmtuar edhe tregun. Edhe sot dimë shumë që kemi një treg ekonomik, kemi një ekonomi shqiptare që nuk po performon siç duhet, shumë larg pritshmërive, vërtet kemi një rritje sa do të vogël, po përsëri absolutisht të kënaqshme. Dhe ajo që kemi bërë me anë të Letre, përsërisht është nga një anë kemi shprehur për vazhdimin e mbështetjes sonë ndaj sektorit bankar. Nga ana tjetër kemi vazhduar të shprehim mbështetjen tonë maksimale për çdo biznes të ndershëm që operon në tregun shqiptar, vendas apo i huaj qoftë ai biznes. Nga ana tjetër kemi ngritur shqetësimin për gjithë ato deklarata që ne kemi bërë, për gjithë ato kontrata të dyshimta koncesionare PPP gjatë tyre viteve, dhe sidomos kemi dhe raste 2 kontratat të fundit, sepse kjo mori spunto, le të themi. Shumë persona na kanë thënë atë që ishte edhe i vonuar si reagim, por ne mjafton të marrim 2 raste 2 kontratave të fundit të miratuara nga Kuvendi i Shqipërisë, rrugën Milot Balldren dhe Orikun Dukat, 2 kontrata koncesionare të miratuara me ligj tashmë, ligj i cili u kthye nga Presidenti i Republikës me një argumentim shtërues, nuk u mor parasysh nga mazhoranca aktuale, me forcën e kartonit të pothuajse pjesës dorëmuese të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, ajo përsëri u miratua dhe ne tashmë jemi para faktit që ato kontrata koncesionare kanë marrë fuqi ligjore sipas legjislacionit shqiptar, por ne kemi fakte dhe i kemi denoncuar ato ditë ditës, kemi bërë deklarimet tona publike nga foltorja e Partisë Demokratike, me arsye dhe me gjitha, le të themi, ato çfarë mendojmë ne që janë shkelur në të gjitha fazat e procesit. Këto në këndvështrimin tonë, sipas gjithë specialistëve më të mirë juridiko-ekonomik, këto janë kontratat të cilat me shumë mundësi do të anullohen në momentin e parë që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar do të vinë në qeverisë të vendit, me anë të mekanizmit të ndryshimit të ligjit antimafia, një prezantim që neve kemi bërë të idesë son këtu e një vit më parë, në mos gabojmë datën 24 shtator të vitit 2018, një mekanizëm i cili do të marrë në hetim, në vëzhgim, monitorim së pari, pastaj hetim dhe pastaj në gjykim, sipas shkallëve të hierarkisë të gjyqësorit, të gjitha kontratat koncesionare të dyshimta, kontratat PPP, lejet, licencat, autorizimet që janë dhënë gjatë këtyre viteve. Ato që do të konstatohen, të cilat kanë qenë në shkelje, do të anullohen. Çdo kontratë e cila është përfituar në mënyrë të drejtë, le të vazhdoj punën, jemi parti e djathtë dhe jemi parti e cila mbështesin biznesin. Ama çdo biznes apo çdo partneritet midis biznesit privat edhe qeveritarëve që në këtë vështrimin tron janë të korruptuar, të cilët kanë cënuar të drejtën e të bërit biznes sipas rregullave kombëtare dhe ndërkombëtare, parime më të shëndosha. Dhe kjo ka ardhur edhe në kurriz të ekonomisë shqiptare dhe taksapaguesve shqiptar, absolutisht do të anullohet dhe të nuk meritojnë praktikisht të operojnë në tregun vendas, sepse dëmtojnë konkurrencën, dëmtojnë ekonominë, dëmtojnë jetesën e gjithë. Ju futeni që në opozitë, futeni në tregun bankar, i thoni bankave të mos financojnë projekte që janë të lishme në sensin e legalitetit. Një farë mënyre... Ligje ka pasur, nderuar, ligje ka pasur në kohën e Enver Hoxhës. Dakor, vetëm një sekond. Kështu që të qenojt e kopsitur me ligj, më falni që po ndori, të qenojt e kopsitur me ligj duhet thotë që është e drejtë. Ne konsiderojmë që këto gjëra, gjithë këto praktika korruptive, sidomos 2 praktikat e fundit, Milot Balldrani dhe Orikun Dukati, kanë hije të forta dyshimit të praktikave të korrupsionit, marrëdhënies midis operatorit privat dhe përfaqësuesve të qeverisë, qeveritari në nivelin më të lartë të mundshëm. Midis kolegëve, ju parashtruat, kjo është një diskutim që do zgjas. Po e filloj nga fundi njëherë për atë thirrjen që u tha që sistemi bankar duhet të aplikojë sistemin e vigjilencës të zgjeruar. Me aq sa i njohun sistemin bankar, të paktën në raport me financimin e atyre kredive që kërkohen në emër të Partneritetit Publik Privat, ky nocion ekziston. Po të shikosh dhe të analizosh dhënien e kredive në sistemin bankar shqiptar, të paktën konstatohet që kur bëhet fjalë për kreditimin e
kompanive ose personave që e kërkojnë kredi në emër të financimit të projektit Partneritetit Publik Privat, të garantoj që bankat janë shumë të kujdesshme. Dhe këtë parim që ju thoni, kam përshtypjen që me zë ose pas zë e zbatojnë. Tani, ajo që unë duhet them në këtë rast është që... Pra thonë diçka që ndërkohë po bëhet. Po Partia Demokratike kërkon një topikat, kërkon diçka që ndërkohë ndodh. Pas kemi ndërhyrë profesor tek autoriteti apo tek pavarësia e sistemit bankar. Atë shqetësimi që duhet pak më parë. Tani më lini ta ajo meqense jemi për letrën drejtuar nga zoti Basha, ku unë do të ndaja disa elementë. Së pari do pranoja faktin që është një shqetësim i ligjshëm i shprehur në mënyrë politike. Problemi i Partneritetit Publik Privat diskutohet jo vetëm ne, edhe FMN-ja ka mbajtur qendrimin e vet, edhe Banka Botërore. Një intervistë të FMN-s do në Newstekare pak ditë më parë. Edhe Banka Botërore, aq sa ka shembuj të mirë për PPP-n në shumë vende të botës, po aq ka dhe kritika dhe shembuj të këqij, po gjithsesi është një praktikë që ka një zgjerim shumë të madh, të paktën në 20-30 vitet e fundit. Pastaj shikojmë më mbrapa do kemi rast për diskutuar çfarë kemi me PPP-t në vetvete. Po rrim tek lëvizja e PD-s, sepse ajo na lodhi. Pra, aty kishte 3 mesazhe. Mesazhi i parë ishte shqetësimi për PPP-t, për klientelizmin, për korrupsionin, me cilin pak a shumë me cilin është debat që bëhet. Mesazhi i dytë kishte të bënte me shumë fenomene që nuk lidhen direkt me kreditimin nga bankat PPP-ve, po me pastrimin e parave dhe me shumë fenomene të tjera negative të kësaj natyre, ku bankat janë një nga aktorët që kujdesen për të luftuar dhe për të kontrolluar fenomenin e pastrimit të parave, po jo të vetmi dhe jo më kryesorët në këtë rast, se ka institucione tjera që i ndjekin. Dhe e treta ishte apeli drejtuar edhe guvernatorit edhe Bankës Qendrore për dieni edhe sistemit bankar. Tani duhet kemi parasysh që sistemi bankar është vetë shumë i kujdesshëm sepse ka një sër procedurash kur jep një kredi. Dhe kur jepet një kredi, ajo që është kundraparti është kolaterali, pra garancia që ka ai që kërkon kredin. Dhe garancia në rastin e PPP-ve është edhe garanci pasurore ose prone apo aktiviteti që ka ai që kërkon. Natyrisht një element që ekziston është dhe garancia që jep qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar që do ta shlyej detyrimin karshi operatorit privat që po përfshihet në PPP gjatë 5 ose 10 vjetëve dhe këtu është pjesa, mendoj, pjesa politike. Ajo që këtu u tha në një farë mënyre, po që ne duhet ta theksojmë është që politika shqiptare e ka bërë në 30 vjetë, e ka bërë dhe PS-ja, e ka bërë dhe PD-ja, e bëri prap PD-ja, po e bën prap PS-ja, që politika mendon që ka shkopin magjik dhe duhet zgjidhi çdo lloj problemi duke ndërhyrë në çdo lloj institucioni tjetër, qoftë dhe ky institucioni i sektorit bankar. Ajo që është për të diskutuar... Ka ndërhyrë PS-ja në një sektorin bankar privat. Jo sektorin bankar. Që ju thoni gjithmonë, kam dëgjuar shpesh profesorët e nderuar që thonë kështu ka ndodhur 30 vjet. Një sekondë. Jo, qeveriset kanë dallime specifike. Nuk e kam në atë sens. PS-ja bëri reformën e sistemit bankar. Po prit gjeti 96% privat. Më lër ta mbaroj tani se. Po mirë, tani kolegë jemi, nuk po se s'po dëgjova deri në fund. Ta dëgjova edhe para ca ditësh, që mendonin që gjithmonë gabimet i kanë bërë qeverit. Jo. Ka dallime midis qeverive. Politika në Shqipëri gjithmonë kanë tendencë që të ndërhyj, sepse edhe PS-ja, kur erdhi para se të vinte, tha do anulloj privatizimin e kësaj, do bëj atë dhe në fakt... PS-ja në 2005 bëj reformat, thelbësore në ekonomi. Një minutë, po flasim për mënyrën se si diskuton politika shqiptare, që mendon që duhet ndërhyj, do anulloj këtë tender, do anulloj këto koncesione, që ishte rasti i shumë koncesione. Edhe shumica e tyre... Kur u rrit pesha e komprometimit politikës nga oligarkët. Kam përshtypjen që kur flitet profesorë që nuk e thon këtë, po pastaj kur vin pushtet e shikojnë që në fakt ose na thon që është e pamundur. Në shumicën e këtyre duhet vetëm ndërhyj. Ta mbaroj pak poteshën. Në shumicën e këtyre rasteve ai që merr vendimin është sistemi gjyqësor. Nuk bëhet vullneti politik shpreh shqetësimin, shpreh se çfarë do bëj, por është sistemi gjyqësor, është ligji ai që diskutohet. Dhe në këtë rast unë mendoj që thelbi asaj që ne duhet diskutojmë është a priori deklarata që kur të vijë në pushtet do t'i anulloj. Dakord, mund ta kesh atë vullnet, po duhet argumentin e anullimit ta bësh që tani duke marrë për bazë ligjin, duke marrë për bazë gjithë treguesit se ku është shkelur dhe mund të ketë shkelje shumë, që pastaj ti jesh
domethënë të bindësh njerëzit që pa shkelur ligjet, pa prishur institucionet, politikat mund të futet në atë ullinj që duhet për të marrë vendimet. Kjo ishte pjesa që ndoshta duhet diskutuar, a mundet politika shqiptare, pavarësisht nga emri, sot ishte letër e kryetarit opozitës, nesër mund të jetë letër e një kryetari tjetër të natyrave të ndryshme. Shqetësimi që un kam është deri ku fillon dhe ku mbaron forca e vendimarrjes politike në raport me ligjin, në raport me institucionin dhe në raport me fushat elektorale po angazhimin politik. Dhe që ti bashkangjiten profesorit, shqetësimin profesorit, po për ju do përgjigjeni, po kam atë që ta profesori. Pra, ju thoni kur të vim ne do ta bëjmë. Ndërkohë, një deputete e parlamentit e ka bërë ndërkohë, e ka çuar i ka bërë padi pikërisht kësaj të rrugës Balldrenit, e ka çuar në prokurori, e ka bërë një padi temi direkt në prokurori. Pse ju prisni që të vinin pushtet për të ndjekur rrugën e ligjit? Se unë e kuptoj që një parti politike sigurisht ta përdori edhe për fushatë, në kuptimin e pozitiv të fjalës. Atëherë, ka një dallim por pse nuk e bëni që tani dhe thoni kur të vim ne në pushtet? Atëherë, jemi në situata të ngjashme të deklaratave politike të vitit 2012-2013 me periudhën aktuale. Pra, opozita atëhershme, Partia Socialiste, Partia Demokratike para se vinë pushtet e pat premtuar që do anullonte ca gjëra që Partia Socialiste në vitin 2012-2013 deklaronte që do anullonte çdo koncesion të mazhorancës demokrate. Ama ngeli thjesht në nivelin e deklaratës. Cili është dallimi me sot? Ne patjetër themi që do anullojmë çdo koncesion korruptive, çdo koncesion që është dhënë Republikën e Shqipërisë. Po aty ku janë tendenca, aty ku janë informacionet, aty ku do vërtetohet përfundimisht që ka pasur praktika korruptive dhe abuzive, patjetër do të anullohen. Sepse këtë thot legjislacioni shqiptar. Legjislacioni shqiptar thot shumë qartë, në momentin që ka pasur një praktikë abuzive, korruptive në kurriz të interesit publik, atëherë automatikisht anullohet. Ne nuk kemi ngelur nivelin e deklaratës, pra nuk bëjmë atë politikën me shkopin magjik, që do vim ne dhe do bëjmë të gjë, pa dhënë një alternativë se si do e bëjmë të gjë. Ne kemi deklaruar edhe skemën se si do ta bëjmë të gjë, gjë e cila ka munguar gjatë opozitës së kaluar, vitet 2012-2013, ku ngeli thjesht vazhdonte të rrinë thjesht nivelin e deklaratës publike që do t'i anullojë, por se si nuk dihet. Dhe u pa pasaj që asgjë që nuk bën. Atëherë, neve sot nuk është që të kemi thënë thjesht do t'i anullojmë çdo praktikë dhe çdo kontratë, licencë, PPP, leje të dhënë që është në kundërshtim me ligjin. Por kemi prezantuar edhe skemën, kemi prezantuar mekanizmin ton, i cili është i rakorduar me gjithë partitë tona aleate, që quhet mekanizmi antimafia, ndërhyrjen e ligjit antimafia, i cili bën ndryshimin e legjislacionit aktual. Pra qose sot është e vërtetë ajo që thoni ju që ka një deputete të Kuvendit të Shqipërisë e cila ka bërë një denoncim në pranë prokurorisë dhe mund të merret në shqyrtim, por ne po themi ndryshim të mekanizmit të kontrollit. Dhe ndryshimi i mekanizmit të kontrollit, kjo do bëhet më pas me implementimin e mekanizmit antimafia dhe për kontrollin e këtyre gjithë kontratave koncesionare PPP-të të tjerë, i cili përbëhet nga 3 hapa kyç. Nëse më lejon, hapi i parë do të jetë hapi i cili do të administrohet nga institucionet zyrtare qeveritare, i cili është hapi le themi një verifikimi paraprak. Kjo do të bëhet sipas propozimit tonë, sipas idesë që ne kemi në momentin që do bëjmë mazhorancë qeverisë, ka drejtoria antikorrupsion që do të jetë pranë kryeministrisë apo pranë një nga ministrimet të Ministrisë të Ligjit. Këto janë detyrat normale që bëjnë hapi i dytë dhe hapi i tretë. Zoti Mala, ju dini shumë që mekanizmi antimafia ndryshon me mekanizmin aktual që përdoret, sepse ndryshon bara provës. Hapi i dytë dhe hapi i tretë nuk ka lidhje me politikën. Hapi i dytë, pasi bëhet verifikimi, kalon në hetim. Nëse ka një verifikim dhe që kemi një konstatim, një ide që ka një praktikë abuzive, do të kalojë në hetim dhe hetimi nuk do bëhet më nga politika. As politika majt, as politika djathtë, nga asnjë parti politike, do bëhet nga spaku. Këtë propozojmë ne. Dhe hapi i tretë, pasi spaku, që është e pavarur. Pasi që është pjesë e pavarur, pasi më pas spaku, në rast se do të konstatojë, do të hetojë dhe do të ketë dyshime të arsyeshme që do bëjë, le themi, të hapi procedimin penal, do të shkojë pastaj dhe do të gjykohet nga gjykata speciale kundër korrupsionit dhe kundër krimit. Po ju thoni do mbyllim bizneset, do ikin nga Shqipëria se kanë punuar kundër interesave të vendit. Ne s'po themi kë biznes do mbyllim ne. Ne po themi çdo praktikë korruptive dhe çdo biznes i cili ka operuar në kurriz të konkurrencës, ka operuar në kurriz të qytetarëve shqiptarë, duke dërmuar konkurrencën, duke dërmuar ekonominë, nuk meriton dhe sipas legjislacionit, dhe sipas parimeve ndërkombëtare, nuk meriton të operojë as në tregun shqiptar dhe as në tregjet e tjera. Ai që po kërkojmë ne është thjesht implementimi standardeve më të mira ndërkombëtare. Unë të falenderoj për këtë debat dhe dua të ndalem në 2 pika kryesore. E para, një shqetësim i liderit të opozitës, që njëkohësisht nuk është vetëm i liderit të opozitës,
Pra, është i ekspertëve, ka qenë profesor Civici, ka qenë profesor Është i FMN-s. ka qenë se ne bazojmë gjithmonë te institucione ndërkombëtare, është i FMN-s, është i Bankës, edhe i Bankës Qendrore, po. Dhe të gjithë bashkë kemi një shqetësim. Jo se PPP-të në vetvete janë të këqija, por pa të bazuara në studime për impaktin ekonomik, social dhe mbi qëndrueshmërinë fiskale, disa prej tyre ka risk. Dhe risku më i madh është mënyra për zgjedhjes së tyre. Bile unë nuk i quaj PPP, i shtoj dhe një P tjetër. Partneritetit Publik Privat i preferuar. Pra, nuk është nga një garë konkurruese. Ky është shqetësimi i lirit opozitës dhe duhet respektuar dhe nuk duhet atakuar. Por, nga ana tjetër, ka diçka që këshilltarët, duke filluar nga shefi kabinetit, duhet ta ndihmojnë liderin e opozitës që të ketë konture të qarta shtetformuese. Unë kur e pash letrën e liderit të opozitës vendit tim, ku drejtoje Banka Tregtare dhe vinte CC guvernatori e vendit tim, mund ndjeva keq. Sepse letra mund, prandaj është politikan, prandaj zje, prandaj votohet, duhet i drejtohet institucioneve që janë krijuar të shtetit shqiptar. Ka dhe një gjë specifike, që sistemi bankar nuk është i tregu makaronave, as i fasole, as i domateve. Është treg i rregulluar, është treg që licencohet, është treg që mbikëqyret. Të gjitha shqetësimet që ngre lideri i opozitës i ka për detyrë funksionale Banka Qendrore t'i ndjek ditë për ditë, për cilën ajo dhe vlerësohet ose identifikojnë cilat janë pikët e dobta. Një letër e drejt për drejt e liderit të opozitës ndaj sektorit privat, aq më tepër nuk shkon me një parti të djathtë. Zoti Male, të lutem. Ka dhe një letër tjetër për guvernatorin e bankës. Të lutem, unë mbaj dashënime kur fole ti. Ka dhe një letër, po plotësoj atë që po thoni. Jo. Mësojeni që problemi më i madh i gjithë tranzicionit shqiptar është mungesa e kulturës shtetformuese. Lideri i opozitës dhe kryeministri i vendit, presidenti i vendit, se përmendën dhe presidentin aty, janë të detyruar të punojnë me institucionet. Në qoftë se lideri i opozitës ka një shqetësim me një sektor caktuar, a është sektori bankar, a është fasonët, a janë eksportuesit, a janë investitor të huaj, ai mund të bëjë dreka informale ku të ketë në krah ty dhe ministrin potencial, ministrin i hijet të financave dhe të ekonomisë. Pa e deklaruar, po duke dëgjuar shqetësimet konkrete. Duhet keni parasysh që sistemi bankar në vitet para tranzicionit kishte norma të larta fitimi. Tani ne jemi në një proces ristrukturimi dhe në qoftë se ti drejtohet drejt për drejt sektorit privat, gjëja më kryesore që duhet kemi parasysh është të mos krijojmë asnjë shqetësim për depozituesit, se mund të thonë që ky sektor do shkojë në falimentim, të mos krijojmë asnjë shqetësim për huamarrësit dhe të mos krijojmë asnjë shqetësim për vetë bankat tregtare. Unë habitem për shembull sot, por nuk do ta nxisja, por në mënyrë zyrtare shoqata e banka duhet t'i jepte një përgjigje qoftë jo publike liderit të opozitës. RealStory e kërkoi përfaqësimin e Unionit Bankave, por është më mirë se është akoma nuk arriti ta marrë atë. Është akoma shpejt, po do ta bëjnë në mënyrë informale, sepse nuk i drejtohet një politikan kur i drejtohet sektorit privat, është krijon më shumë kosto se sa përfitime. Jo një politikan në zakonshëm. Lideri i opozitës dhe po. Kështu që në këtë aspekt është më mirë të themi çfarë është e mirë. Është shumë mirë që opozita sensibilizohen, bashkohet me një shqetësim të ekspertëve të vendit të saj dhe të institucioneve financiare ndërkombëtare. Dhe është një presion më pozitiv që opozita të kuptojë se është duke bërë diçka gabim. Ndërsa me bankat e nivelit të dytë duhet një kujdesi jashtëzakonshme dhe nuk komunikon lideri i opozitës me shkresë me bankat tregtare të çdo vendi. Atëherë ky është shqetësimi i cili ta përfshim nuk ka ndodhur sot, më fal Mateo, kërkoj shumë ndjes. Kërkoj shumë ndjes u bë dera e dytë që po të ndërhyj. Nuk është shqetësim që doli sot. Ne kemi vite që i bën thirrje guvernatorit, i bën thirrje qeverisë parit, i bën thirrje mazhorancës aktuale, i bën thirrje guvernatorit, i bën thirrje bankave, çdo institucioni kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe prestigjioze ndërkombëtar, FMN-s Bankës Botërore mbi këtë shqetësim. Nuk mund të thoni që ndodhi kjo në një rufe në qiell të hapur, letra e kryetarit të opozitës. Letra e kryetarit të opozitës është zyrtarizim me shkrim e hedhur në zezë në bardh, e hedhur ajo që neve kemi vite, muaj, javë që themi. Shqetësimi i cili vjen gjithnjë. Respektojmë njëri-tjetrin. Flas dhe kolegu se tani ne nuk kemi ardhur këtu të dëgjojmë në mënyrë përsëritur të njëjtat argumenta. Janë të njëjtat argumenta që kemi përsëritur 4 herë, të lutem. Jo, nuk janë të njëjta, po gjoni edhe mendje nuk janë të njëjta. Thatë që ja ta mbaroj dorë edhe të kthej unë përgjigjen në raundin e dytë. Le të flas dhe kolegu. Një sekondë, më shosë nuk pëlqen përgjigja, nuk kam çfarë të bëj. Nuk vjen keq, e kupton, profesor. Tashti unë s'kam qenë sekretar i përgjithshëm kur janë bërë marrëveshje të këtij lloji në Ministrinë e Financës. Cilat? Ja, vazhdojmë në debat. Cilat më shumë? Ta them më cilat personale. Po thojnë. Mateo, jo me gjëra personale, ju lutem, se besoj që jeni tavolinë një niveli tjetër. Mateo Spau, të lutem.
Të lutem. Të lutem edhe unë. Unë dash argumente mia profesionale. Të lutem se nuk të drejtohem dot sikur ti ishe politikan. Je nivel tjetër. Jam duke u kthyer në Stokholm. Do flasim edhe për këto, që ta hyrojmë një batutë për këtë, mbërcirën për punë. Mateo Spao, nuk merret kjo letër, pra nëse kjo letër shkon në tryezën e CEO-s së një banke tregtare në Shqipëri. Duke dëgjuar edhe atë çfarë thot zoti Teliti, nuk mund të merret kjo letër indirekt, jo direkt. Si një farë kërcënimi që i bëhet këtyre bankave, se edhe ato mund të jenë nesër objekt hetimi nëse financojnë projekte të tilla? Atëherë, së pari bankat shqiptare për dimensionin e tyre kanë një dimension tendencialisht mesatar ose të vogël. Dhe për rregullat ndërkombëtare që rregullojnë bankat, siç është Basel 2 dhe Basel 3, një bankë është shumë e vështirë që të financojë vetëm një projekt të madh si rruga Milot Balltren ose Orikum Dukat. Pra, ose duhet jetë një pool bankash, pra të jenë shumë banka së bashku, dhe, ose në mënyrën tjetër, parat mundet të merren nga institucione ndërkombëtare. Problemi këtu është se mungon, në debatin publik, janë ngritur shqetësimet, po mungojnë shifrat. Pra, nga ana e qeverisë nuk janë publikuar të dhënat e ofertave të pakërkuara, sepse nënvizoj janë oferta të pakërkuara. Dhe brenda siglës PPP vendosen shumë praktika të ndryshme. Disa kanë sukses, disa të tjera hapin pik pyetje, le të themi kështu, sepse në fakt nuk publikojnë shifrat, nuk publikojnë cilësitë e punimeve, lloji i punimeve, dhe shpeshherë kemi arsye të mendojmë se këto shifra janë së paku të fryra. Dhe si pasojë nevojitet një debat publik, pse duhet transparencë, se nevojitet një debat publik në universitete, në qendra kërkimore që t'i marrin këto shifra dhe të kërkojnë të bëjnë sa më shumë transparencë dhe të ofrojnë alternativa sa më të mira, nëse ka. Nëse s'ka, projekti edhe nga pikpamja e shoqërisë do të ishte i aprovuar. Por, duke munguar kjo transparencë, natyrisht lind legjitime shqetësimi. Pastaj, çështja e konkrete, domethënë e letrës, është një çështje që ngre këtë shqetësim. Vetmi problem që unë do të kisha në këtë rast, pra në thelb shqetësimi është i saktë, por problemi për të ardhmen do të ishte pikërisht ai sensi, le të themi kështu, pse i kërcënimit, sepse biznesi ka nevojë, jo thjesht të ndihet i qetë, por ka nevojë që edhe kur i jepet një paralajmërim, nëse projektet vlerësohen si feasible, nëse do të kishte një leverdi ekonomike, nëse do të kishte një leverdi, le të themi kështu, të kthyeeshmërisë së kredisë së dhënë, banka nuk ka arsye pse mos t'i japi kredi. Natyrisht, apo të ndihet natyrisht ka dhe një problem tjetër në të llojit jo ekonomik, por të llojit politik për të ardhmen, pra që duke rrezikuar të kërcënojmë bizneset çdo 2 ose 4 vjet, rrezikojmë që të ngadalsojmë dhe rritjen ekonomike. Gjithsesi, për te riskjeve potenciale, jemi në një situatë ku minimumi i mundshëm është transparenca. Në mungesë të transparencës, çdo gjë mund të jetë e lejueshme dhe në këtë aspekt edhe partitë politike bëjnë mirë që shqetësojnë. Më mirë të shqetësojnë se sa mos të shqetësojnë fare. Ajo që për t'ju rikthyr prapë argumentet, asnjë presje për shqetësimet e ngritura, sepse janë shqetësime të gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe natyrisht, më mirë se politika që duhet i bëjë ato shqetësime, po kam një gjë që nuk më shkon për mënyrën e veprimit. Dori sa po tha këtu që ne kemi një platformë veçantë, ne kemi një ide për ndryshimin e ligjit, ne presim që të bëhet spaku dhe tjerët që do ta hetojnë kur është këtë, që është shumë e drejtë që të ndodhi nga pikpamja institucionale. Po si ka mundësi që ti ja kërkon bankave ta bëjnë këtë gjë sot? Çfarë kërkojnë bankat? Jo, një minutë, me sa lexova unë atje, thuaj i bëjmë thirrje bankave, mos t'i financojnë, sepse këto janë korruptive, ne do t'i ndryshojmë, ne do t'i bëjmë. Pra, çfarë i kërkon bankave që të bëjnë? Bëjmë bankat spakun, bëjmë bankat këtë lloj platforme e para. E dyta, kam përshtypjen që bankat janë të detyruara mos ka bëjnë të drejtojnë edhe. Jo, patjetër, po bankat e bëjnë njëra atë vigjilencën e zgjeruar të garantojë unë me sa i njoh sistemin bankar, janë absolutisht të kujdesshëm dhe shumë analitik në çdo analizë që bëjnë, edhe siç e tha dhe Mateo, dhe shpeshherë bëjnë dhe në formë sindikate 3-4 kur vendosin ta financojnë. Po ta lëmë këtë pjesë. Ajo që është tjetër është ngjyrosja me zezë e gjithë biznesit shqiptar dhe korporatave. Natyrisht brenda biznesit shqiptar dhe këtyre që fitojnë PPP-t, ka dhe spekulantë. Ka dhe spekulant, ka dhe korrupsion, ka dhe shumë gjëra tjera. Por nuk mund thuash që kjo gjë po bëhet me pastrimin e parave të drogës, me paratë e pista, me fshehjen e kësaj, domethënë
Gjua e përdorur e vë me shpatlla për muri gjithë korporatat dhe gjithë bizneset shqiptare që janë angazhuar në këtë proces. Është tjetër gjë mënyra si janë procedurat për t'i dhënë PPP-t, që të gjithë kemi shprehur në shumë raste rezervat tona, kritikat dhe shumë gjëra të tjera, dhe është tjetër gjë që çdo biznes që përfshihet në PPP-t ta akuzosh a priori për pastrim parash, për para droge, për gjëra që do anullohen dhe t'i kërkosh bankave të bëj gjykatësin, të bëj analizusin, të bëj spakun, kujdes, mos dhe Dhe ajo fjala kujdes me pikë çuditse. Jo, mas kujdesit ishte fjala ne do t'i anullojmë, prandaj mos i jepni kohë që i keni tumbura këto para. Tani, kur bëhet fjalë për sistemin bankar, ajo që tha dhe Mateo, jam shumë dakord, kur bëhet fjalë për kredit, kur bëhet fjalë për bizneset, në lojë është rritja ekonomike, në lojë është zhvillimi i vendit dhe natyrisht çdo tejkalim po them ose një lloj kërcënimi, sado që problematika që ai mbar të jetë drejt dhe po përsëris prap që shumë nga ato problematika janë të drejta, në raport me një sistem që menaxhon miliarda euro dhe financon, është 96% e financimeve të biznesit në Shqipëri vjen nga sektori bankar. Duhet jemi shumë kujdesshëm kur i vëmë me shpatlla për muri bankat, kur i japim ultimatume, apo kur i kërkojmë një gjë që del jashtë atyre rregullave qoftë mbikëqyrjes që bën Banka e Shqipërisë dhe për mendimin tim investimet e brendshme janë një tregues i rëndësishëm i ekonomisë së vendit. Shumë kujdesshme, unë që e njoh mënyrën se si e realizon mbikëqyrjen bankare Banka e Shqipërisë, e them me bindje të plotë që është një nga sistemet mbikëqyrëse më cilësore që s'ka lejuar deri tani asnjë lloj dështimi apo grope në sistemin ton bankar. Po se 50% kreditë të këqija janë 10%. 50% në sektorin e ndërtimit. Elementi mbikëqyrjes ishte një sektor i veçantë. Po më mirë ta njohim realitetin e përmirësojmë se ata zbukurojnë. Kreditë këqija janë 10%. Në sektorin e veçantë po bim tani po flas. Po bëhet 23 dhe në sektorin e ndërtimit 50%. Një në 2 lekë të dhëna ishte kredi jo performues. Ashtu siç ka në sektor 2%, ka dhe 50%. Mesatarja e fundit është 10%. Pra mendoj që duhet për ta mbyllur komunikimi i politikës me një sistem të rregulluar, të mbikëqyrur, po dhe më tepër shumë sensibël, jo vetëm për kursimet e shqiptarëve që menaxhon dhe parat, po dhe për ndikimin që ka në rritjen ekonomike dhe zhvillimin e vendit, duhet të jetë një lloj komunikimi i një natyre tjetër. Të paktën jo ultimativ dhe jo paragjykues për të gjithë operatorët dhe klientët e rastit PPP. Faleminderit profesor. Po Teliti. Tu nuk ka gjë ultimative, nuk kërcënojmë sektorin bankar. Përkundrazi, manca letra, dhe mirë do ishte që dhe ta lexoni mos e mund të nxjerrni në paragraf të në studiu në monitor. Shprehet mbështetja e plot për këtë sektor që është për mos thënë sektori më serioz që operon sot në Republikën e Shqipërisë. Ka problematikat e veta, si çdo punë që në çdo vend pune mund bëhen dhe gabime, ama në sot në Republikën e Shqipërisë neve kemi sektor të shëndosh financiar. Edhe ju e njihni mirë, jeni dhe apo keni qenë antar të bordit mbikëqyrës Bankës Shqipërisë. Absolutisht nuk kërcënojmë asgjë, përkundrazi shprehim akoma dhe më tepër angazhimin ton edhe politik, si forcë politike e cila mendon bashkë me aleatë e saj në një moment të caktuar në të ardhmen e afërt do të jetë në qeverisë të vendit, pra do rritet akoma dhe më tepër bashkëpunimi për sa i përket sferës sektorit ekonomiko-financiar. Nuk kemi hedhur zezë në të bardhë akuza ndaj as edhe një operatori që punon të 12 bankave të nivelit 2. Përkundrazi, kemi lavdëruar atyre për punë dhe kemi kërkuar që këtë operacionin, këtë operacionin do kaloj dhe të mbaroj pas sepse folet edhe ju dhe zoti Mana dhe duhet t'i kthej, duhet t'i jap mendimin tim. Duhet t'i jap mendimin tim për gjithë. Do kaloj pastaj tek biznesi. A mund ta lexosh atë frazën? Do kaloj, do vim dhe aty zoti Civici. Dhe ajo që neve kemi kërkuar është implementimi i procesit të vigjilencës së zgjeruar. Ju thoni që ai proces implementohet. Në këndvështrimin tonë, ai duhet implementuar në masën më të rreptë të mundshme, në sensin pozitiv, në mënyrë që të mos kemi financime të aktiviteteve të palishme. Ajo që neve jemi realitetet sot dhe bien gjithë dakord që kemi një fluks shumë të madh paraje jashtë kanaleve zyrtare, e cila ka ardhur kryesisht nga operacionet, edhe nga historiku negativ të 3-4 viteve të fundit të kultivimit drogës, trafikimit dhe të akteve të tjera, le themi të veprimtarive të tjera kriminale, të cilat janë hedhur në tregun shqiptar. Ne mjafton të referohemi edhe statistikave të fundit të vetit statit, ku kemi që stoku i kredive gjatë 3 viteve të fundit në ndërtim është rritur vetëm me afërsisht 25-26 milion dollar, stoku i kredive, ku njëkohësisht kemi leje ndërtimi të dhëna vetëm për sa i përket Tiranës
me vlerë përkatëse reference të vlerë ndërtimi, afërsisht në masën $470 milion. Pra kemi një gap shumë të madh. Kemi afërsisht $450 milion që na u financokan nga paratë e këtyre bizneset, të cilat ne e dim shumë mirë. Ne e dim shumë mirë. Çfarë kërkojmë neve sistemi bankar? Vigjilencën e zgjeruar për gjitha aktivitetet dhe për gjitha këto kontrata të cilat neve kemi dalë publikisht me fakte, të cilat neve i kemi denoncuar, për të cilat neve besojmë që nesër në momentin që do të implementohet ligji antimafia edhe për kontratë koncesionare, ato do të verifikohen jo nga ne, po nga gjykata kanë përpluar. Nuk ka asgjë të keqe që ti thuash sistemit bankar apo dhe operatorëve të tjerë të tregut, kujdes, neve këtu kemi dyshime që kjo është e palishme, dhe në momentin që do të vërtetohet kjo gjë, kjo kontratë do të anullohet. Në rast se gjykata speciale për kundër korrupsionit apo krimeve, krimet të rënda, do t'japi vendimin që këto kontrata në qenë të rregullta, gjykata të qofshin. Por ne kemi besimin që një gjykatë, një sistem gjyqësor funksional. Atëherë më fal, një pyetje vetëm. Vendosën krahun e kundër në sistemin e bankave. Çfarë do thotë? Çfarë kemi bërë bankave? Si kemi kërkuar vigjilencën e zgjeruar. Kemi kërkuar vigjilencën e zgjeruar. Çfarë kemi kërkuar? Shiko, cila është e thelbi letrës? Shqetësimi gjithë themi këtu është i drejtë, duhet parë, duhet parandaluar, sepse çdo vend ka rotacionet e tij. Sfida e parë e PD-s do jetë për cilën periudhë kërkojnë këtë? Për të gjitha, për 30 vite po duash. Për 30 vite, okej. Kjo është populiste. Kemi deklaruar, tash shiko. Një minutë ta mbaroj unë. Ne kemi deklaruar se bën pyetje zoti Male, që ne kemi deklaruar. S'keni deklaruar asgjë. Të 30 viteve të fundit. S'keni deklaruar asgjë, ajo është populiste. Ajo është populiste. Po kemi shpallur. Po shpalleni sa doni, mos u bëni populiste, dëmtoni të ardhmen e këtij vendi. E para. E dyta, bankat ua kanë thënë në sy, s'ka nevojë të bësh cinizëm me kolegët duke qeshur. Se s'ke statusi për të bërë cinizëm, se akoma i vogël. Një minutë. Bankat ua kanë thënë në sy. Dhe ju duhet vini të ndiqni të gjitha aktivitetet me ekspertët, nuk ka nevojë të vi Basha. Kur Basha më ka ftuar mua, edhe pse kam qenë akoma në pjesën aktive të Partisë Socialiste, kam marrë në aktivitete. Shoqata e bankave para 2 vjetësh me ekspert vendas dhe të huaj, ju ka thënë në sy, i ka thënë qeverisë, ka qenë aty kryeministri, ka qenë ministri financës, që ne nuk jemi suportiv a priori të projekteve të Partneritetit Publik dhe Privat dhe kryetari i shoqatës së bankave. Dhe një nga bankierët që e njeh tranzicionin shqiptar shumë mirë, drejtori i përgjithshëm i BKT-s, është munduar të japë sqarimet profesionale për ta ndihmuar qeverinë, por për ndihmuar dhe opozitën për të kuptuar që sistemi bankar është i qartë për përgjegjësitë e tij. Ajo që unë prapë theksoj, pavarësisht se ju e pranoni apo jo, ka të bëjë me një fakt. Lideri i opozitës, kryeministri i vendit, kur ka një shqetësim dhe mendon se ka një të qartë në sistemin bankar, apo në sistemin financiar, apo në konkurrencë, deformimin e tregjeve, apo krimin e monopoleve, apo favorizimin e oligarkëve, bashkëpunon me institucionet kushtetuese të vendit të tij. Ato detyra që ju i jepni Bankës së Shqipërisë, që thot me drejt Civici edhe SPAO, janë detyra funksionale të institucioneve përgjegjëse shtetit shqiptar. Për pjesën e sektorit bankar, përgjegjësinë kryesore, për të minimizuar çdo risk, prandaj janë bërë rregulla të reja, e ka Banka Qendrore. Për pjesën e pastrimit parave, e ka Agjencia Kombëtare për pastrimin e parave e cila. Atëre, këto agjenci, një minutë, këto agjenci janë agjenci që kanë detyrë të raportojnë sa herë që t'i kërkojnë në komisionet parlamentare dhe sa herë të bëhet një debat. Fakti që jeni jashtë parlamentit u ka krijuar një gap. Po këtë gap patjetër të reagojnë dhe për ato ka dhe vlerësime ndërkombëtare çdo vit për pastrimin e parave sidomos, edhe ndryshimi i ligjit nuk u bën nga ju. U kërkuan ndërkombëtare dhe unë nuk e di çfarë do i bëni ligjit të ri, ju antimafia, sepse ai ligj është pjesë e kuadratit të plot të luftës kundër krimit të organizuar në nivelin e lartë politik, se në qoftë se flasim për korrupsion horizontal, mund të jetë në arsim, në shëndetësi, në taksa në dogan. Në qoftë se flasim, një minutë, në qoftë se flasim për kapje shteti, flasim për krim në nivele të larta politike, për cilat po ngrihen për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar, me mbështetje të veçanta të qeverisë amerikane dhe Bashkimit Evropian, struktura specifike. Të gjitha këto ekzistojnë. Unë nuk e di se çfarë përfitimi prisni ju duke u drejtuar bankën drejt përshëndetje bankën tregtare. Çfarë prisni të përmirësohet? Po. Zoti Deli, mos ndoshta ka dhe gjëra që Letra nuk i thot, po temi Partia Demokratike është ndjeni, për shembull, mos ka ndonjë presion rritje nga qeveria ndaj këtyre bankave për të financuar patjetër PPP? Shikoj që këto PPP do financohen nga sektori bankar, do financohen. Të marrim raste konkrete, sepse të flasim në vija të përgjithshme, jemi gjithë taftë, të flasësh konkretisht dhe me raste specifike.
Marrim rastin e rrugës Milot Baldren. Vlera totale shkon 296 milion euro, aktivet e subjektit që ka marrë përsipër janë vetëm 20 milion euro. Gati marrë paratë, deklaron vetë në kërkesën që ka bërë dhe në ligjin që u miratua në kuvend, se miratohet një paketë e madhe aty, me fletë ndryshme informacione, që i pjesa dërmuese kësaj ka për të financuar me anë të kredive në sektorin bankar. Dhe për më tepër i dilet garant subjektit, pra dilet praktikisht garanci shtetërore në thonjza, e thon ndryshe, i dilet garant subjektit për sa i përket si le themi pjesës së pagesave të këstave, ashtu edhe pjesës së pagesave të interesave, që janë shumë disa herë më të larë se sa norma e interesit që mund të merren bonët e thesarit, që është pjesë më vete kjo, pjesë abuzive më vete. Ajo që juve ngrini shqetësimin mbi formën, zoti Male. Ja drejtuat institucionit bankës qendrore, apo ja drejtuat institucioneve të bankës së nivelit. Nuk i ndërhyva. Zoti Male nuk i ndërhyva. Ju lutem. E kaluat edhe çfarë me të etiketimet personale, unë nuk e lejoj vetes si them të gjëra, por ama të lutem të respektojmë njëri tjetrin. Ju dëgjova, do më dëgjoni edhe mua. Neve patjetër që jemi drejtuar e bankave të nivelit 2, janë operatorë të besueshëm tregu, janë nga operatorët më të besueshëm tregu shqiptar, kjo jo e thënë nga opozita, kjo është certifikuar nga institucionet edhe nga Banka e Shqipërisë, por edhe nga institucionet ndërkombëtare. Edhe fakti që kanë mbijetuar me sukses dhe i kaluan me sukses ato kolpët e krizës botërore treguan edhe më tepër, akoma edhe më tepër soliditetin e sistemit bankar në Shqipëri. Po në anën tjetër, zotin Male ja heq edhe shqetësimin që pse nuk kemi drejtuar edhe guvernatorit, patjetër për guvernatorin ka një letër të veçantë për sa i përket shqetësimeve tona. Jo çdo shqetësim, tu flasim për projekte konkrete dhe Banka e Shqipërisë si bankë e nivelit parë, si bankë qendrore nuk është ajo që financon projektet, por është ajo që mbikëqyr bankat e nivelit 2. Ne i drejtohemi këtu operatorëve të cilët këto subjekte të cilat në këndvështrimin tron i kanë marrë to kontrata koncesionare, PPP, rrugësh, projektesh ekskluzive, ato 4 pit madje që në mënyrë preferenciale, i kanë marrë në mënyrë abuzive, janë tërësisht në kurrizin tonë dhe në shkelje të gjithë parimeve të konkurrencës lisë, ka pasur konkurrencë faktikisht. Të tëra këto, neve besojmë që në të ardhmen mekanizma ligjore, me ndryshime ligjore kanë për tu anulluar, dhe është normale dhe nuk ka asgjë anormale që lideri i opozitës t'i drejtohet subjekteve të bankave të nivelit 2, ku një t'i ngrej shqetësimin e tij. Çfarë ka lidhur shqetësim? Ju keni thënë mos i financoni. Po të se në banka qendrore të financojnë, nuk keni thënë mos i financoni. Rregullat mbikëqyrëse së Bankës së Shqipërisë nuk i lëm bankat e nivel 2 të financojnë një projekt i cili nuk ka rentabilitet dhe duhet të dimë që pretendonte pjesa profesionale. To rentabilitet po bankat to kanë, sepse këtu e kanë fitimin e siguruar. Jo, sepse edhe normën e interesit e kanë siguruar. Bankat do të kanë po them dy raste që ti ke të qarta, t'ia sqaroj pak. Në rastin kur u ritën bizneset për energji të rinovueshme në Spanjë dhe që ishin të subvencionuar nga Bashkimi Evropian, ditën që Bashkimi Evropian heqi subvencionin, ranë bizneset, u rrezikua dhe sistemi bankar. Dhe që atëherë u bë paralajmërimi serioz për bankën nivel 2. Kujdes me bizneset që kanë subvencion, se qeverit apo Bashkimi Evropian mundi të presë në varësi të mundësive të tij dhe kujdes nga projektet që i kanë për garanci qeverim. Bile ju do dini shumë mirë që instrumentet e obligacionit. Kujdes dhe ti gjë të paralajmëruar mos i financon. Kujdes do të thotë ta mbyllaj, ta kufizon. Banka qendrore pastaj thotë në këtë sektor, si tani për ndërtimin, siç ta është dhënë pa kredi, di pse është dhënë pa kredi për ndërtimin, jo se s'ka pas kërkesa, por duke qenë se ai sektor në shumë vende, jo vetëm në Shqipëri, ishte me risk të lartë, këshilla që u jepet bankën tregtare, i vendosen kritere mbikëqyrëse është në sektorët ku dështimi ka qenë i madh, nuk do t'jepni. Dhe Partneritetit Publik dhe Privat, një minutë të lutem, ta mbaroj. Të ndajmë bankat, unë jam këtu për bankat, atë tjetër pasim parave ato zgjidhen me këtë doni. Bankat nuk mund t'japin kredi me garanci shtetërore. Më thuaj kur ka filluar kjo fushat e qeverisë dhe cilat nga bankat ka dhënë kredi për këto kompani që po zbatojnë PPP-të dhe sa përqind ka dhënë? Se mos flasim teorikisht. Ne po bëjmë thirrje bankave të mos e bëjnë këtë gjë. Do se kështu është thoni, ju shqyr zotit që nuk i kanë dhënë. Thuajeni mo jueni. Tashti juve pranoni faktin që këtu pas ka para të pista. Ju pranoni faktin që sektori bankar nuk i krediton. Do bëjmë hipokrit me popullin tim që këtu ka para informale. Patjetër ka. Nuk po ju ndërhyj zotë. Po ti ndërhyj ku po flisja unë. Jo, po nuk po ndërhyj, barua do fola unë. Jo, s'kisha. Juve po thoni me të drejtë që sektori bankar nuk po e financon, nuk po jep kredi për sa i përket sektorit ndërtimit. Atëherë pikërisht në bazë të gjithë analizave, në bazë të gjithë studimeve që janë bërë, në bazë edhe të gjithë informacioneve që ne kemi edhe nga vetë strukturat shtetërore, edhe në bazë të gjithë edhe raportet të institucioneve ndërkombëtare, del që Republikën e Shqipërisë ka një sasi të madhe, shumë të madhe, krahasuar në periudhën më parshme, të lekut të parasë së pistë, e cila ka ardhur nga krimi organizuar dhe nga trafikimi i drogës. Dhe pikërisht shqetësimi ka të bëjë pikërisht me të gjë.
Tashmë, ju e dini shumë mirë që edhe në vendet e zhvilluara të botës, dhe në Itali, dhe në Francë, Gjermani të kaluar në tyre, paratë e pista shkojnë kryesisht të pastrohen në sektorin e ndërtimit, në landfillde, në menaxhimin e plerave, dhe në Shqipëri aktualisht në bazë informacioneve që neve kemi, se ne jemi parti politike dhe kemi, ju asiguroj, nuk kemi informacion që ka kryeministri, po kemi informacione shumë të mëdha. Jo në nivelin kryeministror, por sido që tjetë niveli i informacionit është me vërtet një gamë e gjërë. Po hidhen, patjetër. Janë gjithë operatorët që janë të dërmuar nga konkurenca e pandershme e këtyre oligarkëve që ne quajmë oligark, janë ata pikërisht një pjesë e mirë ty që na sjellin dhe neve informacion. Nëse edhe ato duhen parë me kujdes, se mund të jenë thjesht pak naisi. Informacioni që vjen është me qindra informacione çdo ditë. I cili përpunohet, nuk dilet që momentin e parë, përpunohet me kujdes, merren informacione dhe kur ne krijojmë dyshime të arsyeshme, atëherë neve mbajmë qëndrimin politik publik nga selia apo nga ambiente të tjera. Ajo që neve konstatojmë është fakti që nga se po financohet, pra ne kemi një sasi shumë të madhe paraje në treg, në tregu shtetas sistemi bankar. Sot po ndërtohet, është me ritme në rritje, është me ritme disa herë në rritje ndërtimi, sidomos brenda bashkisë të Tiranës, brenda bashkisë së madhe të Tiranës. Kemi një gap prej pothuajse 96-97% midis asaj që stoku të kredisë së rritur për ndërtimin dhe vlerës së ndërtuar, kostos së ndërtimit, falni, për këto ndërtime që jepen. Pra kemi afërsisht 95-96% e këtyre ndërtimeve që po financohen sot sipas statistikave zyrtare nga parat jashtë sistemit bankar, ku një pjesë e mirë prej tyre, jo të tëra, një pjesë e mirë prej tyre janë paratë pista. Ne këtë shqetësim po themi, kemi informacioni që paratë pista po mundohen të pastrohen me anë sektorit të ndërtimit. Në momenti që kemi dhe informacionin që ka edhe projekte koncesionare nga më të ndryshmet, të cilat po mundohen të implementojnë këto paratë pista, ne do po kërkojmë nga bankat e nivelit dytë të jenë të kujdesshme, sepse mund të japin pa dashje mundësi pasrimit parave. Patjetër, parat po futen në sistemin bankar u pastruan. Po qartë. Po Mateo. Ka një gjë. Deri më sot nuk kemi lajme që në sektorin bankar janë futur masë të madhe lekës që janë pastruar, deri më sot. Nuk kemi informacione. Pra deri tani kanë qëndruar relativisht të pastra bankat shqiptare. Nga ana tjetër, duhet të themi se këto projekte koncesionare, pikërisht sepse firmat në fjalë nuk i kanë këto para, ose do financohen nga bankat, ose do financohen nga vetë shteti. Dhe në këtë aspekt, nëse bankat nuk financojnë, do të jetë Ministria e Financave që do të japi parat koncesionarit me njerë. Dhe në këtë aspekt, kjo automatikisht bëhet borxh publik. Pra, do rrezikojmë të kemi ose kredi të keqe, nëse projekti është i dyshimt, ose do të rrezikojmë të kemi një rritje të borxhit publik nga ana tjetër. Do të rrezikojmë të kishim një situatë edhe më të rëndë në rastin se do të ndodhte që një projekt koncesionar i financuar nga bankat do të ndërpritej nga ana e qeverisë me arsye pa arsye. Le të supozojmë me arsye të drejtë nga ana e një qeverie të sërnesërmes, sepse dhe nga një krah do të kishim një problematik për sa i përket kontratës koncesionare, dhe deri tani shteti shqiptar nuk ka qenë aq i aftë sa të zgjidhë kontratat koncesionare në favorin e tij. Dhe nga krahu tjetër do të kishim dhe problemin e shpëtimit të bankave që do të kishin kredituar këto projekte koncesionare, sepse nëse kredia nuk kthehet mbrapsht, atëherë ne do të kemi banka që duhen shpëtuar dhe shpëtohen nga shteti, pra borxh publik. Dhe nga ana tjetër kemi një shtet i komplikuar dhe i frikshëm të paguante edhe kontrata koncesionare që deri tani nuk ka arritur të fitojë. Pra borxh publik. Pra kujdes, sepse duhet të jemi vërtet të kujdesshëm, sepse deri më sot kur kontratat koncesionare janë hartuar, kanë pasur tazëm se nuk ka fare korrupsion. Kanë dy persona ballë për ballë, janë dy avokatër, të litur quajmë kështu. Një është përfaqësuesi i shtetit shqiptar, që ka të ardhura mujore 70-80.000 lekë të reja, të urta, dhe ana tjetër kemi një person tjetër që mund të ketë të ardhura mujore 10 fish, 20 fish, që punon në sektorin privat dhe kanë marrë më të mirë, nëse firma s'merr më të keqen. Kështu që sigur vetëm këto dy elemente të kishim, mund ta vetë kuptonin që kontrata normalisht kopsitet ashtu si çdo sektori privat. Nëse pastaj specialisti në shtet ka trysnin e politikës, akoma më shumë mundet ose ka korrupsion, akoma më shumë mundet të kuptojmë që kontratat do të jetë relativisht të vështira për të pezulluar. Diçka në ndim të këtij debati. Menjëherë pas publicitetit fjala për Ben Male, rikthehemi pas pak.
Partia Demokratike ngre shqetësimin e financimit të projekteve me partneritet publik privat nga bankat në vend. Ndaj kreu demokrat Lulzim Basha u ka dërguar një letër të gjitha bankave që operojnë, si dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Sejko. Në letrën e tij, kreu i opozitës shpreh shqetësimin lidhur me përpjekjet e shumë aktorëve për të pastruar shuma të mëdha parash nëpërmjet aktiviteteve të licencuara apo të kontrolluara nga sektori publik. Sipas Bashës, sektori ndërtimit po përdoret për të pastruar paratë e fituara nga aktivitete të palishme. Sektori bankar është më i ekspozuar nga bashkëpunimi mes qeveritarëve të korruptuar me disa kompani që po përdorin sektorin e ndërtimit për të pastruar paratë e fituara nga aktivitetet e palishme. Duke përmendur dy kontratat e fundit me PPP që parlamenti miratoi disa javë më parë, Milot Baldren dhe Orikum Dukat, kreu demokrat thotë se cënojnë interesin publik dhe dëmtojnë interesat financiar të shtetit. Basha paralajmëron se kur PD të vinë në pushtet, këto kontrata do të anulohen. Të dyja kontratat publike haptazi cënojnë interesin publik dhe dëmtojnë në mënyrë të rëndë interesat financiare të shtetit shqiptar, duke u siguruar përfitime të padrejta zyrtarëve të korruptuar dhe kompanive private. Nga vlerësimi kapaciteteve financiare dhe teknike të kompanive private të përfshira në këto dy projekte, rezulton se ato nuk kanë mundësi për të përfunduar projektet me mjetet e tyre dhe përpasoj parashikohet marrja e kredive bankare. Mirë po, këto kompani nuk kanë mundësinë reale për të kthyer kredin që do të kërkojnë nga ju pas momentit të anulimit të financimit të palishëm shtetëror që kanë përfituar si pasojë e veprimeve korruptive. Rikthehemi në pjesën e dytë me fragmente nga letra e kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha, drejtuar bankave të nivelit dytë. Mala, si që përmëtova? Misioni politikës është jetë proaktiv. Nëse ka një shqetësim konkret, çështja duhet zgjidhur dhe po them këtë atë që i kanë thënë dhe PD-s parlament, që sa herë që japin një koncesion dhe sa herë që japin partneritet publik dhe privat, ka dy tregues që duhen verifikuar shumë seriozisht. Kredibiliteti teknologjik dhe kredibiliteti financiar. Bëni përmirësime ligjit e prokurimit publik për këto dy dhe do të ndihmoni të parandalohen fenomenet më shumë se sa të thoni se çfarë do bëni kur të vini. E para. E dyta, që është shumë kryesore, është që shqetësimi duhet të parandalohet për të ndodhur. Ju thoni kur të vini ne. Kur të vini ju nuk thjesht duke i trembur ata, ju nuk mund të garantoni që kur të vini ju do ndodh ataja. Dhe prapë them, fenomeni ka ndodhur shumë më përpara se tani. U krijua një eksperiencë e keqe duke filluar nga viti 2009 në dhënien e koncesioneve që u rëndoi rënd shqiptarëve dhe në partneritet publik dhe privat. Doni të përmend, shqiptarët ankohen të gjithë për koncesionin në dogana, skaneri, për ngjyrocjen, për pullat fiskale, për kompanitë e fakteringut me mbështetje politike që para që i mblidhe buxheti i menin përqindjen sikur i mblidhen ata. Pra, nëse doni të fitoni në opinion publik dhe politika do partner, do njerëz të shoqërojnë, atëherë kryesori është kredibiliteti. Jo, kryesori është kredibiliteti. Kredibiliteti fillon duke filluar nga vetja. Nëse mendon dhe ndodh ajo që me drejtë përmendi Civici, që çdo pal thjesht dhe akuzon palën tjetër dhe thotë se kur të vi unë do bëj krejt të ndryshmen, ne nuk kemi parë gjë, edhe si politikan dhe si qytetar dhe si profesor. Ky ishte kontributi im në këtë diskutim. Ja, po ja një shtojtë se Civicit po. Në këtë sens, profesor Mali, dhe kam edhe unë pyetjen. Duket sikur nëpërmjet kësaj letre kërkohet që gjithë shqetësimet që ne kemi me PPP-t duhet i frenojnë dhe t'i zgjidhin bankat. Po pra, po tani unë e lexova me shumë kujdes, e lexova 3 herë bile me që do vija dhe në emision për të qenë absolutisht korrekt dhe për të kuptuar edhe rreshtat dhe midis rreshtave. Kur ti i thua bankave që ndaç kujdes, ndaç mos i financo, sepse kur të vi unë do ndryshoj, ato do shpallen të pa vlefshme, të pa lishme dhe ju do humni parat edhe procesi nuk vazhdon, duket sikur ti i kërkon politikisht me idenë që do vish në qeveri, sistemit bankar që ti nxjerrësh gështenjat, po themi me duart e sistemit bankar, frenojeni ju, mos e financoni ju se ky proces nuk ka të ardhme. Do me thënë, po e vendos veten në sistemin bankar tani. Si ta marrë këtë mesazh sistemi bankar. Sistemi bankar është nga sistemet më të ndjeshme dhe në çdo kredi që jep, elementi kryesor që ka vlerëson nivelin e riskut. Dhe risku është risku edhe politik, edhe klimatik, edhe funksionimi i tregut. Ka të paktën një 10-12 lloj riskësh. Tani ti po shton dhe një risk tjetër, paralajmërim politik për
një proces që je I sigurt që në aty pjesën ndërmuese do ta anullosh se është I padrejtë. Është totalisht, ju duket kaq e padrejtë që një parti politike të shqetësohet për një fenomen që prek nga aspekte kriminale deri te ato makroekonomike. Fenomeni jam të gjithë dakord. Fenomeni është fenomen që na shqetëson të gjithëve dhe bile edhe më shumë se atë që ka thënë Partia Demokratike mund thuhet, edhe për parat e pista, edhe për informalitetin, edhe për korrupsionin dhe për gjithë gjërat e tjera. Shqetësimi që kam nuk është fare këtu sepse në shumë raste edhe unë vetë kur kam pasur mundësi jam shprehur ndoshta edhe më shumë se aq, sepse këto janë fenomene që jetojnë për ditë. Ajo që më shqetëson është një sistem që është më delikati dhe më cilësori, që ka të bëjë me parat, me menaxhimin e parave në Shqipëri, me financimet, me rritjen ekonomike, me kreditimin, të vendoset përballë një paralajmërimi politik që nuk është thjesht dhe vetëm shqetësim, se po të ishte thjesht dhe vetëm shqetësim, po edhe më shumë se kaq e mirë kuptoj plotësisht, por duke I thënë sistemit bankar që kur të vi unë do ndroj ligjin, do t'i anulloj këto korrupsionin duke bërë fakt të kryer, sistemi bankar e shton nivelin e riskut e 10 fishon në rastin kur do t'japi kredi ose do financoj. Dhe në këtë mënyrë ti paragjykon edhe ato biznese mund të jenë 3 çerreku të korruptuara. 3 çerreku që nuk respektojnë konkurrencën. Ama është një çerrek që është biznes I ndershëm dhe korrekt dhe funksionon me kredi me sistemin bankar. Nuk mundet, mendimi im, politika shqiptare dhe këtu e thash fillim e kanë bërë dhe partitë e tjera, po e bën dhe PD-ja, të dalin mbi gjithë palët, mbi institucionet që e kanë për detyrë ta bëjnë këtë gjë, pa I specifikuar. Unë të paktën, me ndjeshmërinë time, qofsha I gabuar, e lexova në ato rreshta ku thuaj, do t'i ndryshojmë, do t'i anullojmë, janë kështu, janë ashtu, që sistemi bankar dhe sistemi bankar që punon me ato pritshmëritë që Dori e di mirë, domethënë koncepti I pritshmërisë, si çfarë do ndodhi, shumë kollaj mendojnë që në 2-3 vitet e ardhshme, po të ketë rotacion politik, shkon eksponencial risku I këtyre kredive dhe mund të marrë një vendim që t'i frenoj, jo thjesht se dëgjoj Partinë Demokratike, po t'i frenoj sepse konsideron financime me shkallë shumë të lartë të risku nga pasoja e ndërhyrjes politikës dhe një vendimmarrje. Ju besoj zotët e diti që e keni bërë qëllimisht apo? Në këtë sens, që të rrisni dozën e riskut nga artikullimi. Është tjetër gjë të shpreh shqetësime dhe prapë po e them dhe mos mërzin ata që e dëgjojnë që jam shumë dakord me gjitha llojet shqetësimesh, edhe për PPP-të dhe bile ndoshta ne kemi folur pafund për eksperiencat e mira dhe negative dhe çfarë problemi ka Shqipëria, por ngelem shumë I ndjeshëm në raport me një sistem si sistemi bankar duhet jemi të kujdesshëm, sidomos politika, se në ka një element që vlerësohet dhe kërkohet pafund për bankën qendrore, është pavarësia e saj totale dhe mosvarje. Tani në këtë pikë mendoj që politika shqiptare, nuk po e them vetëm në këtë rast, përgjithsisht duhet të jetë shumë e kujdesshme me këto lloj institucionesh. Patjetër. Bie shumë dakord me atë që thotë zoti Civici. Kam idenë që jemi keq kuptuar ose keni keq kuptuar Letra apo qëndrimin e opozitës. Nuk do jetë Partia Demokratike dhe latë saj që do anullojnë këto kontrata koncesionare. Do ndryshoj modeli I skem, pra do implementohet mekanizmi antimafia për të verifikuar këto kontrata koncesionare, do të jemi qartë në të gjë. Ky mekanizëm do thotë që barrën e provës do ta kenë vetë subjektet të cilat janë futur në marrëdhënie koncesionare apo Partneritetit Publik Privat me shtetin shqiptar. Ajo që neve kemi thënë dhe sistemit bankar është që kemi besim të plotë ju dhe risjellim në vëmendje pikërisht këto praktika korruptive në këndvështrimin tonë, të cilat nuk do të anullohen nga Partia Demokratike, LSI dhe latë e saj, po do të anullohet me vendim të gjykatës gjithmonë, nëse gjykata do të vendosë që këto janë për të anulluar. Nëse gjykata do të vendosë që këto nuk janë për të anulluar, do të jetë vendimi gjykatë, do të respektohet. Do të respektohet. Ne Nëse, prandaj janë takimet tilla për servuar pozicionet. Pse nuk e konsideroni, ju thoni, ju me të drejtë thoni që mund të grihet shqetësimi që ndërhyjnë politikat e sistemit bankar. Pse këto nuk e shikojnë në këndvështrinë anën tjetër të monedës? Pse nuk e konsideroni si një shqetësim që ka opozita e bashkuar me Partinë Demokratike, që sistemi bankar të mos cënohet pikërisht nga këto projekte. Neve e dim, kemi bindjen tonë, si parti politike, kemi bindjen tonë që këto kontrata do anullohen gjithmonë në vendim gjykata. Në rast se nuk do ndodhi, nuk do ndodhi. Ama neve kemi këtë bindje.
Dhe neve duke pasur këtë bindje tonën, i njoftojmë, i bëjmë me dije bankave, 12 bankave. Gjykimi vendimit gjykatave. 12 banka. Nuk e kuptoj si mund paragjykohet vendimi që do marrin gjykatat. Nuk e di, shiko, çfarë vendimi do marrë gjykata, do jetë vendimarrja e gjykatës, nuk do jetë pjesë e jona. Ne e thamë pak më parë, është një proces me 3 hapa. Proces me 3 hapa ku vetëm hapi i parë menaxhohet nga struktura shtetërore, hapi qeveritare, hapi 2 dhe 3 menaxhohet nga SPAK-u dhe nga gjykata, që s'ka lidhje me politikën shqiptare. Paktën ajo SPAK dhe gjykata që do ngrihet. Paktën për të jemi gjithë bindur, që s'do ketë ndikim politik. Në anën tjetër, ju e thoni edhe zoti Male e tha që cilat do të jetë periudha që do kontrollohet. Ajo që ne kemi propozuar zyrtarisht, publikisht, është të kontrollohen 30 vitet e fundit. Pra të jemi korrekt për të pjesë. Është gjë shumë e mirë. 30 vitet e fundit. Absolutisht është shumë e mirë. Shiko, edhe ne si parti politike jemi sot në opozitë, kemi qenë në qeverisje, përpara në opozitë, përpara qeverisje, pra jemi parti që do vinë përsëri në qeverisje. Në një moment caktuar do kalojmë përsëri në opozitë. Numër PPP keni dhënë ju më shumë, si numër, jo sa si lekësh. Jo, PPP ka qenë koncesion në energjetikë, është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Ajo që neve kemi kërkuar dhe kemi shpalosur, është kontrolli 30 viteve. Kjo do bëjmë mirë edhe vetë Partisë Demokratike. Siç e thashë pak më parë, edhe ju keni qenë, edhe zoti Malja ka qenë ministër i qeverisë së kaluar, të tërë kur punojnë mund të bëjnë dhe gabime. Por ama kur gabimet që bëhen, kapen, ndëshkohen e kështu me radhë, pra vendosen një farë rregulli që këtë vend kush do bëj faje edhe ka për të ndëshkuar, ju asiguroj që gabimet në total natyre nuk është që do eliminohen, pra nuk është deri në vend që do ketë gabime apo s'do të ketë faje. Por ama do të jemi në nivele minimale të mundshme. Dhe ajo që do të bëj akoma dhe më mirë akoma është fakti që të gjithë të ndërgjegjësohemi që me paratë të taksapaguesve, pronë publike, ato batërdi që është bërë në këtë 30 vite, që mund të bërë dhe nga eksponent që kemi pasur në gjatë qeverisjeve tona, të marrësh dhe kush përgjigjen. I keni akoma në zhdull parlamentar. Edhe fundit fare. Meriton lavdërime se as kam qenë vetë pjesë administratës së Muzikë kaluar. dëgjuar shumë. Kushdo që ka bërë gabimin e të marrin dëshkimin e merituar dhe s'kemi pse të marrin përsipër kusuret e tjerëve. Dhe fundit fare, e thatë më dhe drejt, pse këto propozime nuk është i kalonin kuvend. Kemi tentuar para një viti të kalonin, me diskutime ku ishim akoma pjesë e kuvendit të Shqipërisë, e vërtet kjo, pra, ju i themi fakt real, në diskutimet që janë bërë midis përfaqësuesve të Partisë Demokratike, grupeve parlamentare dhe grupeve parlamentare të Partisë Socialiste, për të futur në seancë plenare, pra për futur në diskutime në kuvendin e Shqipërisë, paketën tonë antimafia, pra këtë paket, absolutisht na shkëdhur poshtë. Dhe në momentin që ne nuk ishim votat, absolutisht, vetë gjë që mund bëjmë është momenti që do të jemi mazhorancë qeverisë, pra momenti që do të kemi votat si mazhorancë qeverisë, në ato moment do të prezantojmë këtë mekanizëm. Nëse na sigurohej që para një viti që do votojë do të mbështetej kjo iniciativë, patjetër neve kishim gati skemën dhe gjithë ndryshimet ligjore për sa i përket kësaj problematike. Pra, 30 vitet e kaluara, jemi gati që në momentin e parë që kjo iniciativë mbështetet. Nuk na është mbështetur, s'kemi çfarë bëjmë, do presim kur shqiptarët na mbështesin. Sa sqarime të vogla, sepse u fol pak përpara për koncesione familje. Dallimi midis ndërtimit të hidrocentraleve me koncesion dhe PPP-ve aktuale, pra ndërtimit të rrugëve dhe autostradave, është se në rastin e hidrocentraleve ishte paraja e privatit që futej në lojë dhe investohej. Dhe shteti angazhoi që të blinte mençimin të caktuar energjinë elektrike. Dhe në fakt, sot më shumë se 30% e energjisë elektrike që ne konsumojmë është prodhuar nga hidrocentrale private. Pra, ka dhënë një lloj efikasiteti, edhe aty ka patur probleme, por gjithsesi në përgjithësi, le të themi kështu, nota Mateo se e merja unë lejen e hidrocentralit, ja shi ça dorët 500.000 euro, dorë ja shiste 1 milion euro etj dhe është mos. Pra, nëse do të vazhdoj rreth 1/3 e hidrocentraleve janë ndërtuar, 2/3 jo. Gjithsesi, pra, në momentin që e thua këtë, që vetëm 1/3 është ndërtuar, 2/3 janë copa letre që shiten dhe bëjnë tregun normal të korrupsionit politikë ekonomik, tregohet që nuk ka rëndësi, një familje janë, ëh? Një sekond. Se besoj dhe kjo e PD-s do të godasi fenomenin. Jo, dakord, po prandaj që t'ja sërojmë dhe njerëz. Pra, por gjithsesi, le të themi që Shqipëria doli nga kriza energjetike. Pra, një arritje fillestare u shënua. Nga krau tjetër, këtu jemi në një tjetër fazë. Këtu nuk po flasim për paratë e privatit për t'i hedhur në ekonomi. Këtu po flasim për të hedhur në ekonomi taksat e shqiptarëve. Pra, është shteti që do paguaj ato vepra publike. Dhe nuk do t'i paguaj me anë të tenderave të hapur, po do t'i paguaj duke ja dhënë privatit. Pra është lëvizje kundërt e paras. Sepse edhe nëse privati merr ato para në banka me kreditim, dhe shpresoj mos ndodhi,
Edhe në këtë rast këstet do t'i paguaj pikërisht shteti, sepse shteti është garanti i fundit në rastin më të keq, përse përket këtyre investimeve. Ose përse përket kreditimeve. Kanë ato rrugët me traqë. Dhe absolutisht po, por ndodhe edhe një gjë që pikërisht në këto kontratë koncesionare, jeta sqaroj, në rastin se më lejtë të në rastin se sasia e trafikut nuk është e përcaktuar, pra në rastin se nuk kalojnë më shumë se ta zëm 1000 makina në ditë, diferenca e automjeteve si çmim do paguhet nga ana e shtetit. Pra, janë raste që kanë ndodhur dhe për shumë në Greqinë fqinje, e gjithë autostradët që shkonë sot nga Igumenica në Selanik, është bërë pikërisht me këtë lloj skeme dhe aktualisht sasia e trafikut është 60% me ullët nga që kishin planifikuar. Atë diferencë e paguan shteti grek me anë të taksës qytetarëve. Pra, jo vetëm shteti do paguaj kreditimin, po do paguaj edhe në rastin se trafiku nuk është i mjaftueshëm. Pra, ka disa risje shtesë në këtë aspekt. Për këtë arsye, gjë e parë që duhet bërë është një transparencë maksimale dhe rikthem tek pika fillestare dhe elementi i dytë do doja ta vlerësoja këtë gjë është që nëse deri tani janë akuzuar kryeministrat që kanë thënë do të ndryshojmë gjitha dhe pastaj kanë bërë pakt sapo janë hulur ose s'kan mundur të ndryshojnë dot, ose nuk kanë pasur mundësi të ndryshojnë dot, këtu është një paralajmërim, mos e bëni, unë nuk dua të bëj pakt, mos bëni gjëra që mund të jenë të dyshimta. Është e vërtet, ka një risk që disa banka mund të ta perceptojnë si kërcënim, por nga krau tjetër duhet parë edhe jo vetëm nga pikpamja ekonomike, edhe nga pikpamja politike kjo gjë. Pra, kemi kryetarin e opozitës që po thotë, shikoni, unë nuk dua të bëj pakt, unë dua që sistemi bankar së paku të mbahet i pastër nga këto lloj riskjesh. Pra, duhet parë dy anët e medaljes. Po, normale. Problemi prapë i kthemi, qëllimi është i mirë, rruga e ndjekur është e gabuar. Të gjithë duam që PPP-të të mos shkojnë një bare shtuar mbi taksapaguesit shqiptar. PPP-të largojnë nga tregu kompani serioze. PPP-të deformojnë konkurrencën. PPP-të rritin koston e borxhit, se në qoftë se qeveria shqiptare do të kishte një strategji për të investuar, për të ndihmuar ekonominë të rritet. Kjo është teori në gjithë vendet e botës, ku ka krizë, bara i mbetet qeverisë. Individi trëmet, biznesi nuk ka burimet e nevojshme, qeveria jep më shumë bara në investime. Është gjetur një rrugë që është teorike, PPP-të, por në qoftë se në vende me institucione të dobta, ku përzgjedhja e tyre nuk është thellësisht profesionale në çekimin e aftësisë teknike, domethënë ai është një kompani e vogël, në një fshat të vogël dhe me një tender miliona euro, s'ka nevojë të thuash pse ka apo s'ka korrupsion këtu. Në qoftë se ai edhe më para jepeshin koncesione nga kur ishin në pushteta dhe ne ishim në opozitë dhe bënim debat me 100.000 lekë SHPK, edhe merrte koncesion 30 vjet. S'kishte garanci financiare. Pra, unë prapë kam ngullë, në qoftë se do ta përmirësosh vendin tënd, do ta përmirësosh ndërmjet forcimit të eficiencës së institucioneve. Në qoftë se do besojmë se individ caktuar, në kohë caktuar mund ta ndryshojnë situatën në shep pa mundur dhe problemet trashëgohen. Dhe këtë ka treguar dhe tranzicioni shqiptar. Kështu që në këtë aspekt është e vërtetë që një herë majoranca nuk do ta pranojë propozimin tënd, do ta bësh 10 herë. Prandaj opozit. Kushtetuta e Shqipërisë është moderne dhe një deputet i vetëm ka drejt marrë një iniciativë ligjore, ama debati do bëhet në parlament. Dhe populli do dëgjoj. Unë po kërkoj që asnjë kompani të mos marrë PPP në Shqipëri, në qoftë se nuk ka këtë garanci teknologjike, dhe ajo kalkulohet shpejt nga inxhinierë shqiptar që janë talentuar, në qoftë se ti merr një tender 50 milion, 100 milion, 300 milion, dihet çfarë logjistike do. Dhe burimet potenciale financiare, sepse këtu është shqetësimi që mund të ketë një shqetësim të drejtë, por prapë bëhet ndërmjet bankës qendrore. Sepse ja një minutë, sepse bankat, në qoftë se nuk kanë para dhe loja do vete banka që deri tani nuk ka vajtur akoma, se dhe vetë bankat janë të kujdesshme, bankët indirekte bën përcaktuesi se kush duhet marrë koncesionin. Atë partneritetin. Por bankat nuk janë në këtë fazë. Atëherë këtu po flasim për një nisëm që ju thoni në parim përmban një shqetësim me cilin ka shumë ekspert shqiptar që minimalisht e diskutojmë gjithë, maksimalisht ka shumë që janë të shqetësuar. Për shembull zotët Elit, nuk do kishte qenë më fair, më e ndershme që Partia Demokratike thoshte, "Ok, në kuadër të kaq rreziku shumë të madh që po e rrezikon që të fusit parat e pista, të krimit organizuar, të drogës, të rrisi borxhin e jashtëm, shkatroj ekonominë, shkatroj bizneset, prishi sistemin bankar." Atëherë ne themi, po e nisim pika 1. Ne si Partia Demokratike shpallim një moratorium. Sa të jemi ne në mandatin e parë, 4 vitet e para, ne nuk do bëjmë asnjë PPP, vetëm do shqyrtojmë PPP-t e 30 viteve të koncesionet e 30 viteve të shkuara. Kështu të paktën do ju besonim. Po ju këtë nuk e thoni, ju thoni që këtë PPP-n edhe mund ta lejojmë, këtë koncesionin jo, këtë PPP-n tjetër mund ta ndalojmë, këtë koncesionin tjetër po. Dhe në këtë moment dalim tek kredibiliteti i nismës që ju keni marrë.
Së pari nuk flasim me emra të përveçëm. Se ai që keni folur folur me përveçëm. Zorë bisën e bizneseve, thatë bashkim ulaj, ai, i keni përmend gjithë me radhë. Po nuk janë vetëm ata, se janë me qindra koncesionare dhe me qindra PPP që janë dhënë. Nuk janë vetëm ata, janë me vlerat më të mëdha. Po neve aty kemi një listë shumë të gjatë, po të shikoni relacionet. Po të shikoni relacionin e buxhetit që shoqëron në aneks të saj, kemi një listë me disa faqe partneritetesh publike private dhe koncesionesh të dhëna gjatë këtyre viteve dhe viteve të mëparshme, të cilat sipas propozimit ton të kalojnë të tëra në sit. Kush të kaloj klasën dhe të vazhdoj punën e vet, bravo qoftë. Kush nuk kalon klasën, ngel, sipas listës së re dhe merr analizë, bën inventarin e shtetit, patjetër. Dhe në anën tjetër, ajo që diskutuat edhe pak më parë, dy elemente shumë të rëndësishme. Para, një herë të kesh që në parim, a janë të mira PPP-të, po mor PPP-të, Partneritetit Publik Privat janë të mira në momentin që ato janë dhënë në mënyrë të drejtë, me garë, me transparencë, dhe janë fizibël nga ana e projektit të tyre dhe njëkohësisht ka dhe mundësi financiare buxhetit shtetit. Gjithë këto PPP që janë dhënë, sipas analizave që neve kemi bërë me ekspertët më të mirë ekonomistë dhe juristë, kemi konstatuar që këtu s'kemi as studime fizibiliteti se nuk na japin. Kemi që edhe kur ishim në kuvendin e Shqipërisë deri në muajin shkurt, kërkonim zyrtarisht studime fizibiliteti, nuk vinte. Nuk vinte asnjë informacion. Pra studime fizibiliteti, por nuk ka pra ne po themi. Por për të bindur publikun që realisht nuk ka, pa që nuk ngel thjesht në deklaratën politike të një përfaqësuesit të Partisë Demokratike thotë nuk ka studime. Nuk ka studime fizibiliteti, nuk ka kapacitete buxheti i shtetit për të përballuar këto kosto, po flasim vetëm kontratat PPP. Ato kryesorët janë afërsisht në masën 2.2, 2.3 miliardë euro dhe renditen në arku kohor të 11 deri të 15 viteve tashme për të paguar nga paratona. E thënë ndryshe, me një mesatare vjetore afërsisht për 160-170 milion euro për vit, e thënë ndryshe, pothuajse 4 herë, pothuajse 30% e fondit investime me financim brëçë në Republikën e Shqipërisë, apo 3 herë fondi që përdoret aktualisht për rritjen e pagave dhe pensioneve bashk, ato që bëhen vit pas viti, pra në momentet që kemi dhe fushat elektorale, se kjo ka qenë praktika e qeverisë aktuale, kur kemi fushat elektorale ka bërë rritje, jashtë viteve elektorale nuk ka pasur rritje për indeksime. Pra flasim për vlera të konsiderueshme, flasim për vlera të konsiderueshme, një buxhet për 170 milion eurosh është më i madh se buxheti i gjithë Bashkisë Tiranës dhe shkon vetëm për 10-12 kontrata koncesionare. Dhe ajo që neve themi është një gjë dhe një gjë, të tëra do kalojnë në sit. A bëhet vetingu për gjyqtarët dhe për prokurorët? Shumë mirë që po bëhet. A propozoi kryeministri Rama vetingu për arsimtarët o pedagogët për gjithë ne që japim mësim? Shumë mirë. A e bën për policët? Shumë mirë. A bëri testimin para disa viteve të mjekëve dhe të infermierëve kush kalon klasë në klasë? Po shumë mirë. Të bëjmë dhe një testim, të bëjmë dhe një provim për këto projekte koncesionare që të gjithë neve bashkë na kushtojnë 160-170 milion euro afërsisht. Sipas një skeme tërësisht ligjore. Skeme që ne nuk e prezantojmë të skemë momentin që kemi ardhur qeverisë dhe po bëjmë një shpikje. Ne po prezantojmë të skemë sot për qytetarët shqiptar, po dhe për specialistët e fushës të ekonomisë dhe të jurisprudencës, e kemi prezantuar që këtu një vit më parë, që kush prej tyre ka sugjerimin për ta përmirësuar të skemë, burim le të vi, dera është e hapur, neve të skemë përmirësojmë. Po deri më sot është përqafuar nga ana teknike, po themi, është përqafuar kurse qëndrimi politik, që asnjë send ne s'duam që të shpenzohet kohë, të shpenzohet në kurriz qytetarëve shqiptar, absolutisht jo, se në momentin që do vim dhe neve në qeverisë, duam të gjejmë një ekonomi më të mirë se ajo që lam këtu 6 vjet më parë. Dhe kjo do të jetë andamenti normal, lehtësuria normale çdo mazhorancë dhe çdo opozite. Tani rikthehemi tamam te thelbi i problemit të projekteve në partneritetin publik privat. Në fakt, e thamë në fillim, nuk është as fenomen shqiptar, as fenomen i tanishëm. Në raportin nga më të fundit që kishte Banka Botërore për shqetësimet që ekzistojnë në lidhje me partneritetin publik privat në grupin e vendeve ku bën pjesë dhe Shqipëria, pra vende në zhvillim, vende relativisht të varfra ose relativisht të pasura, ishin paktën 4 element që dilin si shqetësim kryesor, nga buron pastaj gjithë ky diskutim që bëjmë ne sot. E para ishte përputhja e një plani strategjik zhvillimi të vendit me strategjinë e aplikimit të PPP-ve. Dhe në shumicën e vendeve s'kishte asnjë lidhje, pra nuk kishte një hartë strategjike se ku do bëhen investimet, që pastaj të korrespondon me PPP-n. Dhe këtë smundje kemi dhe neve. E dyta ishte studimi fizibilitetit dhe llogaritja e kostos, që nga mungesa e transparencës, nga shpejtësia me cilin bëhen, nga vullneti politik i një personi ose një qeverie ose një institucioni mund të bëhen shpejt me idenë që do bëhen, dhe asnjëherë nuk ishte qartë
që të kishte institucione alternative që të mund të llogarisnin. Ju thoni që ne kemi mendimin, ne kemi idenë. Tani një parti politike, kushdo qoftë, duhet të jetë aq institucionalizuar sa të ketë mundësi që këto argumenta që ka ti paraqisit dhe me fakte konkrete. Është rekomanduar forcimi institucional në Ministrinë e Financës, të në drejtorie të veçantë dhe është theksuar që Shqipëria akoma nuk ka kapacitet nevojshme. Që ta mbaroj. Kjo është gjëja e dytë. Dhe juve shumë mirë me strukturat që keni mund të bëni një vlerësim alternativ edhe të fizibilitetit, edhe të kostës, se bëhet fjalë për $100 milion dhe përgjegjësia është po aq e madhe. Vetëm ta mbaroj të katra se informacion. Bëjnë vetëm vizibilitetin. Kur s'ke informacion për projektin, çfarë do bëjmë? Mendje si do ecë rruga? Ga do kaloj rruga me mendje? S'ke informacion zyrtar. Ta mbaroj tani elementi i tretë që është shumë i rëndësishëm dhe dilte prapë për një shqetësim që kemi ne dhe edhe kanë të gjithë, që mungojnë strukturat, ato që po thotë zoti Malajn, mungojnë strukturat që të kenë mbikëqyrjen e tyre me indikator, me tregues dhe me gjithë elementet e tjera. Dhe e katra, që edhe kjo fryma shpeshherë e populizmit, e kritikës, e pesimizmit, sikur çdo PPP është thjesht funksioni i korrupsionit qeveritar. Jo më zotëri, faktet tregojnë që ka dhe PPP që janë në interes zhvillimit të vendit, që janë projekte shumë të mira, por brenda këtij konteksti me këto tre probleme. Nesër rruga e re Tiranë-Durrës për shembull. Në këtë rruga e re Tiranë-Durrës. Po kam janë bërë dhe rrugë shumë të mira, janë bërë edhe PPP-ja janë vetëm rrugë të tjera. Domethënë, çështja është arsyeja që neve jemi futur në këtë lloj fryme me PPP-t, mendoj që reflekton këto 4 probleme që i kanë gjithë grupin e vendeve ku futet Shqipëria. Atëherë, hajde që të bëjmë propozime konkrete, edhe kritika, edhe për ta vënë edhe qeverinë në shpalla për muri po deshe, që ore shikoj 1, 2, 3, 4 duhet bëjnë që të ketë sens vlerësimi i PPP-ve. Po tash vetëm një sekondë që ta alternojmë pak diskutimin. Mundet? Nuk më ngelet hatri dorë të mua. A mundet realisht opozita apo një parti opozitare të bëj atë gjën që unë thash? Patjetër. Pra që sepse nuk është një opozitere. Është një parti që ka qeverisur këtë vend. E para nuk është e re. E dyta ka pasur kapacitete. E treta nuk konkuron dot me një program. Kandidati për kryeministër ka qenë ish ministri i transportit, pra nuk është njëri pa përvojë edhe direkt. Një parti nuk është vetëm antarësia e saj dhe kryesia e saj. Pra, a mund ta bëj vetë, për shembull, po të marr rrugën Durrës-Kukës se e kam unë më thjesht, dhe e kanë më thjesht dhe njerëzit. Pra sot ekziston, është ideja e ndërtimit me koncesion privat të rrugës autostradës Tiranë-Durrës, që do ketë natyrisht paralelisht do bëhet dhe rruga dytësore, pasi për ndryshe, pra kompania do ndërtojë edhe rrugën. Është parima e përmbrojtjes interesat e qytetarit. Bravo. Tani Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar. I ka apo si ka kapacitetet që ta bëjë vetë një plan fizibiliteti të kësaj rruge, në mënyrë që nesër pas nesër. E para me gjitha nga përvoja. Nga përvoja. Dhe thotë, kjo është kosto që kam nxjerrë unë, sepse nëse e nxjerr këtë, nesër pas nesër i thotë, unë e kam nxjerr koston, kjo është kosto ime. Po lëvize shumë nga kjo kosto, takohemi në gjykatë dhe në burg nesër. Ne kemi bërë të gjë. Këtë gjë kemi bërë. Se këtë po them unë. E para dhe më kryesore do të rinë pak në nivelin e përgjithshëm. Nuk po flasim thjesht për projekte, dhe fillojmë nga ti do pushtetin, unë do pushtetin konkurroj. Patjetër që ke një plan. Patjetër që ke e para mbi gjitha do të kesh avantazhin e kapaciteteve që besojnë dhe ty të shërbetet e ty, jo votuesit. Njerëzit e mençur të vendit tënd sipas politika sektoriale, qoftë në pjesën akademike, qoftë pjesën profesionale. Pra, për të bërë një studim për rrugën Durrës-Tiranë, unë të garantoj që nuk duhet në një punë e madhe dhe nuk ka në një vështirësi për burim të dhënash. Ka disa studime të bëra nga Bergji, të bëra nga Bej, të bëra nga Banka Botërore, që kanë parë. Edhe sikur mos jenë 100% të dhëna, prandaj shkencë se bën ekstrapolim. Ka një grup të dhënash, dhe nivel caktuar dhe pastaj kthen. Kostot dihen, çmimet dihen, volumet mund të planifikohen. Është më kredible ajo që thuhet, edhe që thonë edhe ju, që unë kur të konkurroj të sfidoj. Ti thua, unë do ta bëj këtë rrugë me kaq, unë them, unë e bëj me kaq, në kohë më të shkoj me këtë. Ose te kostua, sepse pozicioni për investimet. Investimet janë faza e parë dhe gabimi më i vogël, gabimi më i madh do jetë kosto e mirëmbajtjes. Kush do ta mirëmbajë? Ju thoni tani ato me tra. Duhet të pranojmë që të jemi edhe pak më pozitive edhe me sfidat vendit tonë. Nuk bëjmë pjesë në asnjë korridor ballkanik, europian dhe ndërkombëtar. Ku është fluksi që ti kthej? Tani
Atëherë çfarë mbetet? Kosto e mirëmbajtjes duhet të jetë studiuar mirë. Kompanisë që ja jep duhet të ketë kredibilitet maksimal. Mbikëqyrja shtetërore, si thua, ai instinkti për para të lirë ekziston te çdo individ, te çdo biznesmen, te çdo njeri. Puna është kush nuk bie viktime atij dhe si shteti i paraprin që mos bie viktim ose e penalizon kur ai tani ku do dal kjo kosto? Është shumë e madhe. Nëse ne mendojmë se duke vënë trar do mbledhim para dhe mund të rritet kosto, që krijon probleme, ankohet biznesi kosovar. Kryeministri ka thënë bashkë me dy kryeministë rajonit që do bëjnë Schengenin. Schengeni është lëvizja lirë e njerëzve, po është e fundit. Lëvizja është malla kapitale. Kështu që në këtë aspekt Shqipëria ka vështirësi, prandaj rritet shqetësimi, duke ditur që jemi në këtë vështirësi. Është shumë mirë të bësh të gjitha rrugët si në perëndim. Po kishte rrugët Greqia, kishte Spanja, kishte vende të tjera, dhe ra në krizë nga mos funksionimi i shtetit, nga keqeverisja e shtetit, nuk ra nga keqeverisja e rrugëve. Mund të kesh dëshirë të bësh, po do i shtrish më mirë në kohë, do i bësh me një kosto alternative. Mund të bësh një herë me 2 segmente të zgjeruara, pastaj me 4. Prandaj duhen studime alternative. Kështu që shqetësimi i fundit a mund një opozitë që do të vinë pushtet. A e fiton sfidën kështu apo jo? Kur del me alternativën gati. gati. Pa këtu dhe unë do ta mbyll, nuk do më. Shqetësimi më i madh i kësaj letre është pritshmëritë dhe paqartësitë. Në qoftë se një komunikim publik rrit paqartësitë dhe rrit pasiguritë, ai e dëmton ekonominë e një vendit. Duan në 3 kanale kryesore. Kanali i parë janë individët që janë të ndikueshëm në ato që hedhin në ekonomi, janë bizneset të çdo administrata publike. Ndërsa sektori bankar, mos harroni dhe duhet të shikojmë që sistemi bankar shqiptar ristrukturohet. Kur kishte interes që sa u hap tregu dhe kredia që jepte sistemi bankar ishte 5%, tani 45%, bankat kishin interes dhe fitimet ishin të mira. Tani kanë filluar të reduktohen. Ka 4 vjet përpara në një konferencë ndërkombëtare në Shqipëri, që FMN-ja i ka kërkuar Bankën Qendrore, politikanëve shqiptar, bëni kujdes se në sistemin tuaj bankar do ketë lëvizje që nuk do të jenë përgjithsisht pozitive. Do të rriqet një pjesë e bankave nga vendet perëndimore dhe do të hyjnë aktorë në sistemin bankar nga vende të tjera. Kështu që ne duhet jo ta përgëdelim sistemin bankar, po mos t'i krijojmë kosto shtesë, sepse ne kemi raste, edhe informacion keni ju dhe kemi dhe ne. Ka dhe banka që janë në dilemën të rinë apo mos të rinë. Kjo nuk prek depozituesit ata të garantuar, po prek cilësinë e aktorëve në sistemin bankar të një vendi. Kështu që janë Mateo shkurt dhe pastaj totalisht fjala për ty. Për sa i përket studimeve të fizibilitetit dhe çështjes së bankave. Atëherë, para se sa ndërtohet një vepër, është shumë e vështirë të bësh një studim fizibiliteti të besueshëm. Para se sa të ndërtoj për shembull rrugë e kombit, shkëmbimit tregtar Shqipëri-Kosovë import eksport ishin vetëm $4 milion. Pas ndërtimit në pak vite kaluan në më shumë se $200 milion import eksport. Një sekond, pa llogaritur këtu parat që vinin nga turizmi dhe parat e tjera, për sa i përket shërbimeve. Në këtë aspekt është shumë e vështirë që para se ta ndërtosh një rrugë ta bësh këtë studim fizibiliteti edhe për sa i përket ekonomisë. Sepse e rëndësishmja është çfarë vjen më pas. Me çfarë nxitimi po e bën. Dhe ka, të lutem, dhe ka edhe disa vepra arti ose rrugë të tjera të cilat kanë një aspekt shumë të pjesshëm të kthimit. Për shembull, nëse kapim rrugën e Arbrit, nëse ajo do ndalonte vetëm në Dibër ose në Peshkopi, impakti për ekonominë kombëtare do të ishte shumë i vogël. Nëse ajo do të lidhej mirë me Maqedoninë dhe me Shkupin, atëherë impakti për ekonominë kombëtare do të ishte shumë më i gjerë. Ndërkohë që deri më sot për shembull Maqedonia nuk ka konfirmuar që do ndërtojë pjesën e vet. Pra, edhe këtu studimi i fizibilitetit i pjesshëm nuk do të ishte aq pozitiv në raport me ndërtimin e gjithë aksit deri në Shkup. Tani një element tjetër, pra në këtë sens që edhe studimet e fizibilitetit janë relativisht, le të themi kështu, mundet të kontestohen. Përsa i përket bankave, doja ta kapja pikërisht tek 4 vite më parë. Po, është e vërtetë, ka qenë ky paralajmërim që është vërtetuar më pas. Shumë banka perëndimore kanë ikur. Një pjesë është zëncuar nga banka lindore, që kanë se linë në bashkim në vendet e Bashkimit Evropian, gjithsesi aksionerët e tyre një pjesë janë të dyshimt. Nga ana tjetër duhet kemi bankave me kapital bullgar. Nuk duhet bëj emra, nuk duhet bëj emra, jo. Aksioner dyshim tash nuk keni përse të flisni. Kur thua aksioner dyshim tani, në këtë aspekt si mund të flasësh shumë për aksionerët? Jo, në këtë aspekt, ju lutem. Në këtë aspekt ka një element, duhet një paralajmërim. E vërteta është që kanë ikur disa banka perëndimore dhe kanë ardhur disa banka tjera. Kjo është vërtet. Edhe bankat të tjera perëndimore po mendojnë ose të tërheqin aktivitetet e tyre ose të shesin. Dhe
një element tjetër që duhet shënuar, deri më sot bankat... Po pse shqesin kur janë kaq suksesshme? Të lutem, sepse nuk janë maj të suksesshme dhe nuk fitojnë aq shumë. Dhe nga krau tjetër, po pikërisht kur një aktivitet nuk është aq i suksesshëm dhe nuk fiton aq shumë, lind pikpyetje, po pse duan ta blejnë të tjerët? Por përtej këtij elementi, unë do të thoja një element tjetër që deri më sot bota e bankave, pra sistemi bankar ka qenë relativisht i ndershëm. Pikërisht sepse ka ndryshime, duhet bërë pakujdes për ta ardhmen. Dhe kjo letër pjesërisht adreson këtë element. Dhe adreson. Po, të litë. Që ka shumë e thellë problemi atë. Nuk e di. Jo, që ka shumë e thellë, nëse problemi, nëse pjesë e shqetësimit PD-s është edhe fakti që le ta themi tro, që ikin banka serioze dhe vin banka që merren me pastrim parash, patjetër, apo jo, se kjo është shqetësim. Nuk thash një mendim tim personal, nuk thash një mendim politik. Tash vërtetën subjektive dhe unë duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes, po të litë. Atëherë përsëris për disatën herë në këtë tryezë për ju dhe për qytetarët që po na ndjekin. Kjo letër nuk ka absolutisht asnjë element kërcënimi. Ka thjesht një thirrje publike drejtuar 12 bankave nivelit 2 të Republikës që operojnë në territorin shqiptar, që kujdes, hapni syt sepse ne kemi informacione dhe dyshojmë që me anë të këtyre aktiviteteve, këtyre kontratave koncesionare po pastrohen parat pista. Dhe po i themi bankave, ju lutem, jeni vigjilent. Kaq. Fillon dhe mbaron këtu. Dhe për më tepër, në disa paragrafi shprehim besimin si bankave, njëkohësisht besimin dhe le të them vlerësimin maksimal këtyre bankave dhe njëkohësisht shprehim dhe mbështetje për çdo biznes të ndershëm. Këto bizneset e tjera në këndvështrimin tonë kanë problematika me dëshmërinë, operojnë jashtë rregullave normale të konkurrencës së lirë dhe të ndershme. Po i bëjmë thjesht thirrje, kërcënime zero. Po mundohemi të jemi të ndihmojmë me sado pak me ato mundësi që kemi ne, se në opozitë jemi, edhe fjalën kemi praktikisht dhe pritshmëritë për të ardhmen si për ne, si për qytetarët shqiptar, po mundohemi që të jemi edhe ne një ndihmë për sa i përket këtij procesi, që nëse në të ardhmen do të ndodhë që do të kemi problematika, që do të gjithmonë me vendim gjykate, do të kemi anullime të 1, 2, 10, 15, 100, 200, 500 koncesioneve, do t'i vendosë gjykata, sistemi bankar të mos jetë ekspozuar. Pra të jemi të qartë, nuk kemi nivele kërcënimi, jemi nivelin e ndihmës dhe kërkesës së bashkëpunimit. Letra fillon me kërkesë për bashkëpunim dhe mbaron me kërkesë dhe bashkëpunim dhe madje edhe dhënie sugjerimi nga vetë bankat se si të gjithë bashkërisht ta përmirësojmë të situatë. Pyetje, keni gjetur këtë bashkëpunim nga bankat? Gjithmonë ka qenë bashkëpunim me sektorin. Pra kur ju thoni që e keni kërkuar, e keni gjetur, ju është përgjigjur? Kemi kërkuar edhe zyrtarisht, neve me sektorin bankar kemi marrëdhënie të shkëlqyera prej të themi që prej 2 dekadave të fundit kur sektori bankar filloi të le themi pas pjesës së 10 vjeçarit parë, ku kishim akoma pjesë të centralizuar dhe me aksione të vetë shtetit shqiptar, marrëdhëniet gjithmonë janë të mira, të shkëlqyera, të komunikimit, të bashkëpunimit, është një sektor i cili funksionon, politika bën mirë, mos i fusi hundët brenda, të vazhdojë një sektor që funksionon, politika sa më larg të aq mirë bëj, dhe me këtë letër këtë që ka bërë. Kemi ndetur jashtë sektorit bankar, i kemi bërë thjesht. Me këtë letër toni që jeni larguar? Jo, kemi ndetur jashtë sektorit bankar, pra nuk ndërhyjmë as në detyrat as në kompetencat, nuk kemi bërë as propozime për ndryshime të ligjit bankave as ligjit Bankës Shqipërisë, absolutisht fare. S'kemi në atë nivel. Thjesht i bëjmë thirrje bankave nivelit 2, ashtu siç ka dhe një letër për guvernatorin, ku i bëhet thirrje që sistemi bankar të jetë i kujdesshëm, sepse ne kemi dyshime që po financohen aktivitetet paligjshme. Kaq fillon dhe mbaron këtu. Ku është kërcënimi? Zero kërcënim, përkundrazi. Ta ndihmojmë gjithë bashkërisht, të bëjmë çdo tull secili ta vendosë nga ne për ta ndihmuar sektorin bankar, se fundi ditës kemi ndihmuar veten tonë, kemi ndihmuar ekonominë shqiptare. Për sa i përket projekteve të investimeve, ngrihet shqetësimi, projektet të investimeve duhen apo s'duhen financuar apo jo. Po patjetër, projektet e investimeve duhen financuar. Atë duhen, nevojitet. Ajo që është problemi gjithmonë është debati që kemi financat të shëndosha për përballuar kostot e tyre projekteve, njëra pikpyetje. Dhe në anën tjetër, këto projekte që po ndërtohen, sidomos projekte koncesionare, a janë këto me një aritmetik të thjeshtë duke bërë analogjinë me vendet e Europës së zhvilluar, me projektet që ata implementojnë, sidomos në infrastrukturë ku mund të bëhet lehtësisht krahasimi, a janë këto projekte që financohen në Shqipëri me një nivel të arsyeshëm financimi, për shembull për metër linar apo për kilometër linar, marrim shifrat e vetë qeverisë. Qeveria thotë, do ta ndërtoj rrugën koncesionit nga Melodi në Balltran me një vlerë afërsisht 17 milion euro kilometër linar. A i ndërton bota me 17, 27 apo 37? Jo. Vendet si Zvicra, vendet si Austria dhe vendet skandinave, në kulmin e tyre, në kulmin e të po marrim vlerën maksimale, të financimit në vendet e zhvilluara, ku kushtet e terrenit janë malore, po flasim për projekte që kalojnë në terren malor. Po
Po flasim për projekte të cilat kanë dhe sistemet e sigurisë shtesë për faktin e ngricave dhe ftofjet. Dhe flasim për projekte që janë 3 kursi një anë, 3 kursi ana tjetër plus kursitë e emergjencës. Po flasim për projekte të cilat përfshin ura dhe tunele, pra dhe pra arti. Dhe nivelin maksimal për tyre, projekti më i shtrenjtë që ka arritur në Europë gjatë këtyre viteve 10, 15, 20 vitet të fundit, në bazë çfarë kemi hulumtuar ne dhe çfarë kemi rënë të tërë dakord, është 12 milion euro kilometër linear. Tu supozojmë që ato rrugën atje në majtë malë, autostradën me 3 kursi vajtje, 3 kursi ardhje, plus 2 kursit e emergjencës, plus ura, tunele, gjithë viadukte kështu me radhë, supozojmë se kjo po bëhet në Shqipëri. Të ishte thjesht 12 milion euro kilometër linear. Pra nuk do kur se rruga aktuale, projekti që është propozuar nga vetë qeveria për Milot Ballreni, marrim rastin konkret, është në fush, pra s'ka ura, s'ka tunele, s'ka viadukte, do përdor një pjesë trasesë ekzistuese dhe na shkon koste totale, sepse ato që do paguajmë ne po flasim. Koste totale që do paguajmë taksa paguesit shqiptar, do paguajmë gjithë nga xhepi ynë, është 17 milion euro kilometër linear. Me një kosto krapune më të lirë këtu se sa në Austri, në Gjermani apo në vendet skandinave. Dhe në anën tjetër edhe diçka për të theksuar, sepse shpesh herë kam dëgjuar edhe në argumentimin ekonomiko-financiar që kostoja është fryrë për faktin se një pjesë e kostos, afërsisht 50-60 milion euro janë normat e interesit që do merren nga sistemi bankar. Po, edhe ato projekte që janë ndërtuar në Europën e zhvilluar, edhe ato firma ndërtimi që kanë ndërtuar projektet në Gjermani, në vendet skandinave, edhe ato me sistem kreditimi, pra ato kanë pas normat e interesit për paguar. Ndoshta më të ulta sa 5% që parashikohet në Shqipëri, por 17 milion euro kilometër linear është i vlerë që nuk ekziston. Kam një pyetje vetëm, se ndoshta duke qenë që larg kështu politikës, qoftë nivelit ministrit apo siç jemi në opozitë, ndoshta mund mos ta kuptojnë gjë si duhet. Në një vend normal, gjëja që do ishte më normale mas gjithë këtij debati dhe shqetësimi kaq të madh për PPP-t, bërja transparente e projektit dhe kostos të tij. Është e pamundur në Shqipëri që politikisht apo institucionalisht në këtë diskutim kaq të madh të kërkohet një bërje publike e këtij projekti dhe e kostos që ka. Po e kam pyetje, nuk e kam. Ne po diskutojmë sa për majorancës. Mo po edhe nga shoqëria civile, edhe nga institucionet e tjera politike. Ne u bëm 3-4 vjet që diskutojmë pafund, politikisht, teknikisht, si të duash. Dhe ajo që është thelbi, që mund të jetë gjëja më e thjeshtë, që të ketë kuptim dhe argumenti, kaq që po mundur është apo pyetje zotin Male se është më afër dhe institucionet më të tjera politike. Duhet të gjejmë një mekanizëm që të bëhet transparente çfarë projekti, çfarë kosto me çfarë çmimesh, që diskutimet dhe debatet të kenë vlerë reale, se kështu, për shembull ju thoni atë, unë për vete 15 vite përpara, kur kam qenë në Zvicër, 15 vite përpara, më shpjeguan që në një zonë natyrisht malore, një rrugë me 2 kursi ose me 3 siç e kanë ata, kushtonte $18 milion kilometri, pa mirëmbajtje. Tani në një vend tjetër thon 3 milion. Nuk i hyj asaj se nuk jam kompetent për të bërë atë llogaritje. Po them, gjithë ky diskutim kaq i madh për PPP-t që ne po bëjmë dhe dalim ke ato faktorët që unë përmenda, nuk ka mundësi të krijojmë një mekanizëm transparence që të gjykohet mbi një gjë konkrete dhe jo me mendje. Shumë dakord jemi. Jemi shumë dakord. Në pasarat e vazhdueshëm që nxjerr Banka Botërore, është e shënuar që në vendet në zhvillim kosto normale ndërtimit të 1 kilometri autostradë është rreth 3 milion euro. Unë nuk e di se sa do të ishte kosto mesatare e Milot Ballreni për kilometër, dhe nuk e di se sa realisht do të ishte, sepse mungon transparenca dhe rikthehemi tek fillimi. Po të kishte transparencë lartë, si thot profesor Civici, do të diskutonim për çmimin e kostos reale në raport me koston e koncesionit. Por nga krau tjetër, kur ai 3 milionë euro, mundësitë e veta dhe specialistët e vet, të thonë që ta bëj vetë të gjën dhe thotë, okay, qeveria s'po e bën publike, po ja ku është kosto reale e rrugës Ballreni. Po e bën opozita të gjë, meqense bëre pyetjen. Se kupton, kjo njerëzit thotë, okay, këta thonë 296, po boka vetëm 120 milion. Po tabelat financiare që shoqërojnë këtë projekt u bën publike praktikisht ku erdhi ligji në parlament për të piratuar të koncesionet. Dhe të siguroj që specialistët janë duke u marrë, nuk është i projekti vogël. Ska rëndësi, se qeveria bën punën e vet. Por ajo që mund t'ju them është që para 2 vitesh ka qenë në vitin 2016 për 2017 dhe ishte i parashikuar 113 milion euro ky projekt. Ky projekt ishte i parashikuar 113 milion euro.
më pas shkoi në masën 160 milion euro, pastaj shkoi 210 milion euro, tash shkoi 240 plus vlerën e interesit, shkoi 296 milion euro. Pra u nis në start dhe vetë qeveria fillimisht thoshte që rrugën Milot Balldren do e bëj për 113 milion euro dhe sot, pra do paguanim ne praktikisht i binim të paguanim nga 6-7 milion euro për kilometër linear, e cila mund të jetë një shifër deri diku edhe afër realitetit, se do shohim edhe pjesën e fitimit që do ketë biznesi privat që do të ndërtojë. Është pjesë e brenda. Por anën tjetër, kur kemi pastaj një rritje prej 2.5 herësh, pra nga 113 milion, të shkojë pothuajse në 300 milion euro, këtu pastaj nuk flasim më për hijet fonde dyshimi, nuk flasim më për hijet fonde. Pa i hyrë fakti që kontrata është bërë në euro dhe që nuk është pjesë dhe kemi riskun e kurseve të fjala për Ben Malen, po do të shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë, fjala e fundit unë në RealStory. Kthehemi pas pak. Shqetësimet për Partneritetin Publik Privat apo sidomos propozimet e pakërkuara për shërbimet publike, siç njihet në themin e gjuhës zyrtare, nuk janë vetëm një shqetësim i shqiptarëve, janë shqetësim edhe i ndërkombëtarëve, cilët mbikëqyrin ekonominë shqiptare. Përfaqësuesi i Fondit Monetar Ndërkombëtar në Shqipëri, Janskis Martin, ka dhënë një intervistë para pak ditësh, 4 ditë më parë për News 24, ku paralajmëron rreziqet e këtij fenomeni në Shqipëri nëse qeveria vazhdon në të njëjtën rrugë. Ta ndjekim. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë të ndalë propozimet e pakërkuara për shërbimet publike. Në përgjigjen zyrtare që Fondi Monetar Ndërkombëtar i ka dhënë News 24-s, lidhur me projektet e Partneritetit Publik Privat, shefi misionit për Shqipërinë deklaron se është nevoja që qeveria të vendosë prioritetet që nevojiten vendit për investimet publike. Ajo që ne shohim është nevoja për të pasur një kuadër më të integruar për investimet publike. Kjo do të thotë që duhet të jetë qeveria ajo që e vendos agjendën e prioriteteve të saj, bazuar në strategjinë kombëtare dhe sektoriale, si dhe që nevojat për investime janë prioritizuar si brenda të njëjtit sektor dhe që projektet janë vlerësuar bazuar në një set kriteresh të qarta dhe janë nënshtruar një analizë të vlerës për parat. Aktualisht PPP-të nuk janë nënshtruar në të njëjtit proces dhe nuk janë të harmonizuara me ciklin buxhetor, si projektet e tjera të investimeve. Përveç kësaj, Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon që procesi i prokurimit për koncesionet të jetë i hapur dhe konkurrues. Mbështetja e tepërt në propozimet të pakërkuara do të thotë që disa projekte mund të zënë hapësirën buxhetore në të ardhmen, pa ju nënshtruar proceset të prioritizimit më parë. Kufizimi i hapësirës për përdorimin e propozimeve të pakërkuara në të ardhmen është një zhvillim i dobishëm. Në mënyrë ideale, qeveria duhet të bazohet gjithmonë në një proces prokurorimi të hapur dhe konkurrues. Teksta qeveria do të implementojë sistemin e ri të fiskalizimit duke nisur nga viti i ardhshëm. FMN thot për News 24 se mbështet nismën për të ulur informalitetin, por mënyra më e mirë për të arritur është shmangja e normave preferenciale të taksave për sektor të ndryshëm. Mënyra më e mirë për të arritur këtë është kombinimi i politikave të shëndoshta tatimore, që shmangin normat preferenciale të taksave apo përjashtimet për sektor, a industri të ndryshme, me metodat moderne të administrimit tatimor. Ne si FMN kemi dhënë dhe vazhdojmë të japim asistencë teknike intensive për të rritur kapacitetet dhe për të përmirësuar përmbushjen e kuadrit tatimor. FMN po jep mbështetjen e saj në drejtorinë e tatimeve në metodën e menaxhimit të riskut, gjë që sipas saj nuk e ngarkon tatim paguesin. Edhe për kasat fiskale, FMN kërkon që biznesi të mos ngarkohet me kosto shtesë. Përdorimi më i gjerë i kasave fiskale mund të ndihmojë përmbushjen tatimore, por vetëm në kombinim me përdorimin e metodave moderne të përmbushjes nga ana e DPT-s dhe pa u ngarkuar një barë të panevojshme bizneseve. Për 2019, Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk ka ende një parashikim, por njofton se një mision i saj do të jetë sërish në Tiranë në muajin nëntor për të kryer konsultimet e radhës me qeverinë, duke dhënë edhe konkluzionet mbi ritmet e zhvillimit të ekonomisë. Male, atëherë e dëgjuam dhe nga nuk është nga materiali i gazetarës së News 24. Nuk është hera parë dhe me siguri nuk do jetë as hera fundit, po qeveria ndërkohë nuk duket që të themi në parim të tërhiqet nga megjithëse ka një zbutje për sa i përket
temi ofertave të pakërkuara, kjo është vërtet ka një reflektim nga qeveria për sa i përket saj, por nuk tërhiqet nga ideja e PPP-ve dhe koncesioneve me parim. E para mbi të gjitha duhet kemi parasysh që sapo u hap debati dhe pati reagim nga ekspertë shqiptar, po dëgjohet më fort dhe FMN-ja natyrshëm kudo, qeveria shqiptare mori një angazhim që totali detyrimin vjetore për të paguar të mos ishin më shumë se 5% të ardhurave buxhetore. Tatimore, po kemi parasysh. Ishte një hap i mirë. Ajo që qeveria nuk ju përgjigj shqetësimit publik dhe të ekspertëve dhe të institucioneve ndërkombëtare ishte koha e ndërprerjes së pranimit të ofertat pakërkuara, gjë që duhet ishte bërë dhe i shërbente edhe qeverisë. Shqetësimi im kryesor për këtë debat me banka të bëjë me faktin që ne nuk kemi si vende të tjera që kemi banka investimesh dhe banka kursimesh. Dhe përgjithsisht bankat e kursimeve nuk lejohet të financojnë projekte të tilla. Ndërsa ajo që tha zoti Teliti, për jashtë, jo kanë depozitat, janë banka, do të jenë shumë të kujdesshme. Ndërsa jashtë kompanitë e mëdha o marrin nga bankat e investimeve dhe në tregjet e kapitaleve, nuk trondisin sistemin e kursimeve dhe depozitat. Dhe është një dallim i madh, prandaj kujdesi tek ne duhet jetë akoma më i madh sepse s'kemi këtë ndarje tonë. Pra interes paguaj. Patjetër. Tu thashë norma interesi tek isha. Patjetër. Pra marrin me borxh dhe me kapital tyre. Dhe shqetësimi jon kryesor është që çdo PPP ka një barë më të madhe. Qofse qeveria merr borxh, kush që jep lekët në treg ndërkombëtar jep me interes më të vogël. Ndërsa kompanitë private jep me interes më të madh. Interesi më i madh një, norma e fitimit që për mua në PPP duhet të jetë e kontrolluar. Nuk është jo dua normën 30% fitimi apo 40% fitimi apo 25% fitimi. Jo, unë të kam dhënë një treg të siguruar, kam një emergjencë, ti do ta bësh me një normë fitimi më të arsyeshme dhe mund të ketë ka praktika që mund të ketë norma të limituara. Mund të jetë 10, mund të jetë 15%. Të shikojmë, aftësia për t'i parandaluar duhet bërë me ligj. Dhe atë po kërkon FMN-ja, futeni në ligj. Por pati debat në parlament shqiptar, pati debat dhe brenda qeverisë shqiptare, pati zëra, patjetër. Pati zëra që e pranonin ta fusin me një si që kërkonte FMN-ja, pati zëra që ta shtyrin. Ka dhe një ligj të projektit të LSI-s u bë 2 vjet që është propozuar, po. A do na rëndoj, a rrezikon të na rëndoj? Duhet jemi të vetëdijshëm që situata nuk është pozitive, jo vetëm situata shqiptare. Domethënë, përgjithsisht, zhvillimet ekonomike, luftat tregtare, luftat e monedhave dhe elementë të tjerë rrezikojnë që ne të kemi një rritje ekonomike më të vogël. Po patëm një rritje ekonomike më të vogël, kemi një borxh më të madh. Po patëm një borxh më të madh, rrezikohet që këto para mos paguhen. Qofse këto para paguhen nga bankat, që unë nuk e besoj, atëherë na shkon risku nga kompanitë te bankat. Dhe kur risku shkon te bankat, pastaj është më të rënda. Mjaft që zoti Male tha që do kemi një rritje të vogël ekonomike, aty fillon të mbaron muhabeti për njerëzit e tjerë. Po, Civici. Unë ndaj se pika parë që është theksuar vazhdimisht nevoja për të pasur një plan dhe një koncept strategjik zhvillimi të vendit, të shoqëruar me një hartë të investimeve kryesore dhe pastaj mënyrat e financimit tyre ku një nga këto financime janë PPP-të. PPP-të bëhen edhe për të mobilizuar kapitalin privat, bëhen edhe për të marrë kompetencat e sektorit privat që nuk i ka sektori shtetëror, po edhe për të realizuar një shërbim të domosdoshëm që qeveria nuk e ofron dot për shumë arsye. Tani do ndalen vetëm te pjesa e infrastrukturës dhe kryesisht e rrugëve. Në këtë sens, kur themi zhvillim dhe plane strategjike, nënkuptojmë. Ka rrugë që i shërbejnë shumë mirë sektorit turizmit. Dhe janë tipike dhe dihet edhe fizibiliteti tyre se lidhen me një nga sektorët më të rëndësishëm. Ka rrugë që na lidhin me autostradat, po themi, apo qarkullimin ballkanik dhe europian. Ka rrugë të tjera që ndihmojnë zonat caktuara për dalë nga varfëria ose për të futur në aktivitetin ekonomik. Pra në këtë sens, ajo që ka munguar në Shqipëri është pasja njëre këtij programi, jo vetëm për rrugët, po dhe shërbimet për shëndetësinë. Nesër Banka Botërore flet shumë edhe për në arsim, se dhe arsimi ka nevojë urgjente të ketë shumë të tepër financime që nuk i ke tani me mundësitë buxhetore që ke. Pra çështja është që mos lindi problemi që fizibiliteti është i pavlefshëm, apo nuk është transparent, apo nuk duhet kjo gjë tani, ne duhet të jemi shumë të qartë në prioritetet strategjike të zhvillimit të vendit. Dhe nëse përputhet prioriteti strategjik dhe harta e projekteve strategjike me domosdoshmërinë e financimit, pastaj është faza 2 që të gjejmë metodat më të mira se si kjo gjë financohet me PPP dhe gjithë ato mekanizmat e tjera. Se në rastin e koncesioneve që përmendi Mateo, bëhet fjalë për riskun që kanë parat private dhe të jemi të qartë që ka ndodhur, edhe shpesh gabimet e politikës dhe gabimet e qeverisjes i kushtojnë shumë dhe sektorët privat. Po të flasësh sot
me shumë nga ata që kanë investuar, natyrisht një pjesë po ecin mirë, po ka një pjesë që ose leja nuk është dhënë, ose ka pas probleme me lejen mjedisore, ose u prekën nga ndryshimi në mes të rrugës së çmimit të blerjes energjisë kur kishin bërë një plan biznesi tjetër, edhe kosto i doli krejt ndryshe. E njëjta gjë, probleme të rëni, ka pas shumë. E njëjta gjë në për masa të tjera është edhe sot me shqetësimin për PPP-t. Pra, ne duhet ta kapim kur I thon demi nga brirët, ta shikojmë strukturalisht dhe institucionalisht si funksionon procesi I PPP-ve. Çdo lloj subjektivizmi, çdo lloj populizmi, çdo lloj elektoralizmi nëse e dua, mos e kokforcie për të bërë një gjë pa nga këto elemente të tjerë, nuk ka vlerë gjithmonë në këtë nivel do jemi. Dhe detyrojmë shpeshherë ndash t'i kërkojmë bankave, ndash publiku, ndash shoqërisë civile që të reagojë. Pra, duhet njëre mirë ta zgjidhim problemin. Or PPP-t janë fenomen shumë I rëndësishëm. Kanë kaluar 1.5 miliard euro sot, që është shumë e madhe, edhe si pjesë e borxhit, direkt ose indirekt, edhe si pjesë e detyrimeve për 10 vite të ardhshme që ka buxheti për të paguar ato këstet përkatëse, po dhe pjesa asaj që tham, që sapo e ndihmojnë realisht rritjen ekonomike dhe zhvillimin e vendit. Se mund të jenë dhe ornamente, askush nuk është kundra që ne të kemi një sistem shkëlqyer rrugësh. Askush nuk është. Po çështja është kur ti flet për rritje ekonomike, kur flet për lidhjen e rritjes ekonomike me punësimin, me mirëqenien, me luftën kundër varfërisë, me zhvillimin e harmonizuar apo me integrimin edhe nga pikpamja territoriale dhe ekonomike, qoftë rajonal, qoftë dhe europian, atëherë vlerësimi për t'i vënë notën një PPP ose një investim këto për masa ndryshon. Faleminderit, Mateo. Ne si Shqipëri kemi përpara disa problematika, disa riske. Si vend jemi një vend që ka një borxh publik relativisht të lartë. Dhe gjithmonë është vënë theksi tek aftësitë që shteti shqiptar ka për të përgjigjur borxheve që ka marrë. Pavarësisht se, le të themi kështu, borxhi publik është rritur, edhe prodhimi brendshëm brut I Shqipërisë është rritur, kemi disa riske të reja. Këto riske vijnë pikërisht nga fatura që PPP do sjellin. Pak më para me drejtu përmend 5% që pra qeveria shqiptare ka premtuar që 5% të ardhurave të veta do t'i ketë në dispozicion për të paguar PPP. Jo më shumë. Jo më shumë se 5%. Problemi është që për të ardhmen parashikohet që këto të ardhura ose këto kosto ndryshe të rriten. Dhe qeveria shqiptare do të jetë detyruar të rrisë nivelin e taksave për të patur më shumë të ardhura që të rifutet brenda këtij 5%. Nëse vazhdojmë me këtë ecurim. Kjo që do të thotë rritje taksave do të thotë në një vend relativisht të varfër, të vrasësh konsumin, të ulësh gjasat për rritje ekonomike dhe nëse s'rritet ekonomia ke një borxh më të lartë, por një prodhim të brendshëm bruto që nuk rritet, pra borxhi publik në raport me ekonominë do të rritej gjithnjë më shumë dhe Shqipëria do të ngelej peng dhe do të kishte riske shumë të larta dhe do ngelej peng e PPP-ve. Pra, arsyeja makro është pikërisht të bëjmë kujdes sepse PPP-t janë borxh në situatën aktuale dhe nuk kemi vënë me borxh të ulët. Okej. Faleminderit Mateo Spao. Durante eliti nga Partia Demokratike, si shikoni të gjithë, pavarësisht debatit shumë interesant që u zhvillua për gati 2 orë, të gjithë temit ftuarit e mi janë skeptik për PPP-t. Pra, le të themi nga pikpamja politike, nisma e Partisë Demokratike ka një bazë të gjerë ku mund të mbështetet. Tani mbetet detyra juaj që ta përktheni këtë mirë. Dilemat janë për veprimin e sotëm. Unë s'kam asnjë dilemë, e serova dhe pak më përpara. Falenderoj edhe studion tuaj për mundësitë që dhat për të sqaruar dhe pozicionin që ka opozita me Kryetarin Demokratike. Ajo që ngriti shqetësimin dhe shefi FMN-s për Shqipëri është shumë I drejtë, është shqetësimi I cili është ngritur gjatë 10-15 viteve të fundit për sa I përket çdo marrëveshje koncesionare, pra a janë këto marrëveshje koncesionare apo PPP-të, a janë këto në përputhje me strategji kombëtare dhe strategji sektoriale, fatkeqësisht shumica e rasteve nuk kanë qenë. Ajo që konstatohet. A janë këto të menaxhuara nga struktura, nga stafe teknike pranë institucioneve qendrore, të cilat janë të afta të bëjnë një vlerësim dhe të që e para që në hartimin e studimeve të fizibilitetit, mendimeve të konsulencave të huaja, por njëkohësisht edhe pjesën e monitoruese brapa në fazën e implementimit, as në fazën e hartimit, as në fazën e implementimit, as në fazën e monitorimit, kemi çaluar, çalojmë dhe vazhdojmë të çalojmë edhe ditët e sotme. A kemi neve hapësira financimi? Fatkeqësisht nuk I kemi. Është e vërtetë që kemi një rregull prej 5% që duhet të kalojë financimi vjetor. I PPP pra pagesa që bën buxheti I shtetit për të mbështetur këto partneritete, nuk do të kalojë 5% të ardhurave tatimore. Megjithatë sot jemi afërsisht në masën 3.7-3.8.
Dhe shumë e thjeshtë të kalosh 4/5, 4/6 apo të shkosh edhe 5 ta kalosh, sidomos për fakti që tu nuk janë përfshirë këto kontratet që akoma nuk janë miratuar, le të themi, nuk janë akoma kontabilizuar, nuk ka filluar akoma. Dhe njëkohësisht do të kemi diçka tjetër parasysh. Të gjitha këto kontrata PPP gjithmonë fillojnë pagesën e tyre vitin e 3, vitin e 4 të kontratës. Pra i bie që një kontratë e miratuar sot, paratë e para që do të marrin nga buxheti i shtetit jetë në vitin 2022. Pra në vitin 2022, po e njëjta praktik në mënyrë analoge është ndjekur edhe për kontratat e tjera koncesionare. Të cilat në momentin e parë duket si nuk t'jap, në momentin që ti miraton dhe bën buxhetin e vitit të ardhshëm, të duket sikur nuk është shikeni kosto buxhetore, thua po që kam rehat, që kam mirë, financat i kam shëndosha. Por njëkohësisht momenti që kalon pas 2-3 vitesh, 3-4 vitesh, se varet nga kontrata kontrata, po zakonisht mesatarish në nivelit e 3 viteve pas 3 viteve të fillimit të kontratës, fillojnë direkt kostot buxhetore. Pra kemi problematika në menaxhimin e këtyre projekteve. Kemi problematika si në vlerë, kemi problematika si në studimin e fizibilitetit, sepse po të kishim studimin e fizibilitetit të studime janë fundit, po të ishim sa më të shëndosha dhe sa më të mira të mundshme, aty brenda flitet për gjithë të problematika që flasim ne. Një studim fizibiliteti thotë është apo s'është në përputhje ky projekt me strategjinë, është apo s'është me ka apo s'ka hapësira financimi. Pra, të qenurit fizibël apo jo, bën të detyrueshme në thënëse të vendimarrin për sa i përket një projekti. Sot, fatkeqësisht, studime fizibiliteti nuk kemi. Ajo që duhet bërë është të ndiqim praktikat më të mira ndërkombëtare, derisa të kemi kapacitete e duhura humane, administrative, dhe derisa të kemi hapësira për financim, për mendimin tim, po edhe për mendimin e opozitës, asnjë projekt financimi PPP nuk duhet financuar. Në momentin që ti ke hapësirat buxhetore, pra ke financa të shëndosha dhe ke parashikime pozitive për të ardhmen, dhe ke struktura administrative, sidomos ato në Ministrinë e Financave, që është Ministria kryesore në menaxhimin e këtij procesi, është vërtet struktura të shkëlqyera. Deri në atë moment për mendimin tim nuk duhet dhënë asnjë lloj kontrate koncesionare, se kjo është një pyetje që ma bë pak më përpara dhe desha t'u jepja përgjigje. Jemi kundra çdo lloj abuzimi me paran. Mund të bëhen gabime, kush do punoj edhe do gaboj, po sot jemi në niveli që bëhen faje. Në dritën e diellit abuzohet me paran publike dhe madje bëhet, më falni për shpejt, bëhet tangrëllik qytetarëve shqiptar. Shiko sa të shkatët jemi në çunat e Tiranës, që bëjmë to mashtrime dhe ju vjedhin para tuaja dita ditës dhe juve nuk reagoni dhe juve nuk përgjigjeni. Qytetarët e gjë e dinë, ne po e dinë. Po besoj që pjesa e dërmuesve qytetarëve shqiptar bien dakord, sepse e kuptojnë që dollapi i tyre bukës funditës paksohet dita ditës. Durant Eliti nga Partia Demokratike, faleminderit shumë që ishit sot me mua në RealStory. Falenderoj profesor Adrian Civici, faleminderit Civici, Mateo Spaun, dekani i Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin Lurazi, faleminderit që ishit me mua. Dhe si gjithmonë në mbulësira për në fund, falenderoj Arben Male me një pyetje të fundit, do bëni parti politike po apo jo? Po jo me PPP. Po apo jo? Po jo me PPP. Faleminderit Ben Male, RealStory kthehet nesër në ora 21. Deri atëherë nga unë Sokol Balla, natë e mirë.